Mirëmbrëma nderuar televizionistë, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në Top Channel edhe këtë tente. Në fakt diskutuam gjatë me stafin për temën e ditës së sotme, pasi edhe politika ka patur lëvizjet e saj, po për shkak të interesit të madh që ka patur nga televizionistë për ngjarjen e kombinatit ne vendosëm ta trajtojmë edhe një herë këtë ngjarje dhe misteret që ajo ngërthen në vetvete. Një ngjarje që ka shumë pikpyetje, por që sigurisht paraqet edhe një lloj rreziku për të gjithë ata që mund të jenë pre e situatave të ngjashme. Ju kujtohet apo jo që një javë më parë kjo ngjarje rënd tronditi kryeqytetin, por gjithë opinionin publik në Shqipëri. Në një banesë në kombinat u gjetën të vetëflijuara nën Neli, Aneta dhe Anisa Josifi, ndërkohë që asaj rruge ishte futur edhe motra tjetër, Blerta Josifi, e cila mbijetoi dhe më pas dha edhe dëshminë e saj, sipas së cilës Anisa Josifi kishte 15 muaj që kishte vdekur dhe mbahej nga të dyja ato në nebi, në shtëpi, në krevat, duke u përpjekur ta çonin atë në një proces mumifikimi, duke lyer me vajra, uthull apo substanca të tjera. Sigurisht një ngjarje shumë e tmerrshme, e vështirë për të treguar nga çdo pikpamje. Ne do të flasim edhe sot për këtë gjë, do mundohemi të hedhim dritë nëse ka detajet e tjera, po mbi të gjitha do mundohemi të gjejmë përgjigje për aq sa mund të ketë një ngjarje e tillë. Çfarë ka ndodhur në atë shtëpi, si janë manipuluar mendërisht dhe shpirtërisht nëse ka ndodhur kjo, 3 vajzat, pra 3 gratë, nëna dhe 2 vajzat e familjes Josifi, si mund të bjetë pre e këtyre grupime fetare nëse të tilla do vërtetohet që janë, sa janë sektet në Shqipëri, a janë të regjistruara, a janë të legalizuara, a janë ato të rrezikshme, a ka një vëmendje për këto pikpyetje nga më të mëdhat. Do të mundohemi të shtrojmë sot, pra do mundohemi të jemi sa më ezaurus në pyetje për të marrë edhe përgjigje. Ju prezantoj më një herë të ftuarit e mbrëmjes së sotme. Kemi një panel shumë interesant. Me mua është rikthehet Akil Pano, pastor me mbrëma. Faleminderit shumë që rikthesh. Biseduam edhe të hënën apo jo? Për ngjarjen ka patur një vëmendje shumë të madhe dhe gjithçka u tha në Open ka patur jehonën e vet. Neli Demi, mjek psikiatër, mi mbrëma. Mi mbrëma. Faleminderit, do na ndihmoj sigurisht me ekspertizën për të kërkuar më tepër për mendjen e 3 viktimave ta themi kështu, një manipulimi nëse i till ka qenë. Ne mund vetëm të përgjigjsojmë, sepse të flash për mendjen e një njeriu duhet ta studiosh shumë atë, duhet të dish historinë e jetës së një individi në mënyrë që të interpretosh dhe të analizosh mendjen e një individi. Po mund të hedhim hipoteza, sigurisht që ka vend për hipoteza. Redi Shehu, studiues, publicist, me mbrëma. Faleminderit që rikthehesh në Open. Luarasi, pedagoge, aktiviste shoqërisë civile, me mbrëma. Mirë se erdhët. Në Skype, Ilir Kulla, ish kreu i Komitetit Shtetëror të Kulteve, me mbrëma. Me mbrëma. Faleminderit që je me mua. Do t'jetë dhe im zot Frendo, kryetari i konferencës i peshkëpunëtorëve të Shqipërisë, njëkohësisht edhe krye i peshk metropol Tiranë-Durrës. Do të lidhemi përgjatë emisionit me të për të drejtuar disa pyetje për të marrë disa përgjigje. Në direkte nga Top Channel është edhe Andi Bora, gazetari kronikës Top Channel, i cili ka ndjekur ngjarjen. Me mbrëma Bora. Mirëmbrëma jeni, mbrëma të Faleminderit. Bora ka qenë gazetari vetëm që me familjarët është futur brenda ambienteve të shtëpisë, i ka filmuar ato, i ka parë, do dëshmoj të gjithë eksperiencën se çfarë i bëri përshtypje brenda shtëpisë, si arriti të futej aty brenda dhe do të bëj një ekspoze të plot të ngjarjes sipas tij, sipas dëshmisë së tij personale. Por le të fillojmë me një material më një herë, një javë pas ngjarjes. Çfarë dim më shumë për atë që ka ndodhur në këtë shtëpinë kombinat? Tashmë dosja për zbardhjen e ngjarjes së rëndë të ndodhur në kombinat një javë më parë, apo të personave që kanë ndikuar në vendimarrjen që rezultoi fatale për 2 pjesëtarë të familjes Josifi, ka mbritur në prokurori. Mësohet se kjo dosje ka përfunduar në duart e prokurorit Demi Neli, ndërsa janë marrë në dorëzim të gjitha provat materiale. Në dosjen e akuzës janë marrë të gjitha shënimet që nëna me 2 vajzat kishin shkruar në një ditar të vitit 2018, si dhe 2 biblat që ato i mbanin në banesë. Këto shënime fetare që janë shkruar nga vajzat dyshohet nga prokuroria se kanë ndikuar në veprimet e grave duke i çuar deri në vetëflijim. Për këtë arsye, këto shënime prokuroria është duke i verifikuar se kujt sekti apo organizate fetare i përkasin këto pasazhe.
Enigmat e ditarit që u gjet në apartamentin e familjes Josifi ende nuk është zbardhur plotësisht, ndërsa shënimet e muajit prill të po atij viti janë më të shpeshta. Dhe në qoftë se fryma e atij që ringjalli Krishtin prej së vdekurish Pano në ju, ai që e ringjalli Krishtin prej së vdekurish do t'u jap jetë edhe trupave tuaj vdekatar me atë të frymës së tij që banon në ju. Ky ishte një nga nënvizimet në dhjatën e re që u gjet në shtëpinë e familjes Josifi. Besimi në ringjallje duket se i kishte bindur deri në atë pikë sa kanë qëndruar pa ngrënë për ditë të tëra deri në vetëflijim. Enigma e ditarit që u gjet në apartamentin e familjes Josifi ende nuk është zbardhur plotësisht, ndërsa mësohet se rreth 20 persona konsiderohen si dëshmitar kyç për hetimet, duke përfshirë këtu të afërm dhe fqinj, por edhe disa persona të tjerë me banim nëpërmjet. Ndërkohë grupi hetimor ka dyshime se e mbijetuara e vetme nga tragjedia e kësaj familje, Blerta Josifi, fshet të vërtetën mbi sektin fetar që praktikonin vitet e fundit. Në dëshminë e saj, 34 vjeçarja u ka thënë oficerëve të policisë se gjatë kësaj periudhe kishin vendosur që rrugën e Zotit ta gjenin vetë. Për shkak se dëshmia e sëres nuk i ka bindur plotësisht hetuesit, burimet bëjnë me dije se Blerta Josifi do të merret sërish në pyetje menjëherë sapo të jetë në gjendje më të mirë mendore e shëndetësore, që prej dy korrikut Blerta Josifi ndodhet e shtruar në spitalin psikiatrik. Dhe përpara se t'i jap linjën Andi Borës, i cili do të bëja të dëshmi, pra ishte gazetari i parë që është futur brenda në shtëpi, ka filmuar dhe do na tregoj të gjithë perceptimet që ka patur gjatë vizitës aty. Dua të shoh edhe një material i cili tregon reagimet e fqinjve dhe qytetarëve për ngjarjen. Sotir Kristollari, kunati Zhaneta Josifit ka vijuar me akuzat e forta ndaj sektit fetar me të cilin ishin lidhur familjarët e tij. Për Shqipëria Live në Top Channel, ai tha se droga dhe sektet fetare po e shkatrojnë rinin dhe se janë më të këqija se koronavirusi. Këtu duhet ngrihet nuk kam gjithë shoqëria shqiptare. Po së ngrihet shoqëria shqiptare, kjo është më keq se koronavirusi që po bie tash po vdesin njerëz njëri pas tjetrit, sepse është ideologji e rrezikshme për rinin. Droga dhe sektet fetare janë shumë të rrezikshme për rinin tonë shqiptare, për të ardhmen tonë të vendit. Sekti këtyre është i përzier, më kupton, fillon që me shkollat protestantët, dhe përfundon në Selvia, gjeni atje, te Selvia, te librat e Selvisë. Komshin tregojnë se prej disa kohësh pjesëtarët e familjes Josifi nuk dilin nga shtëpia. Sa kishit pa i parë? Po kishim ca kohë. Shtëpinë e tyre kishte hyrje dalje të personave të tjerë? Ka një motër në pallatin tjetër, kunati vinin shpesh e shikonin. Për fqinjët, 2 vajzat dhe nëna e tyre ishin familje shëmbullore, por në muajt e fundit, 56 vjeçarja kishte krijuar distancë me banorët e pallatit ku jetonte. Komunikimet mes tyre nuk ndodhnin më. Sa kohë kishin që nuk komunikonte dot motra? Motra vinte ke motra, kjo. Gjithmonë vinte, do me thënë, po Anisën nuk e shikoja, thosh, motra dhe për të vajtur vini. Sa kohë kishte që nuk e shikonte Anisën? Po, se di, thot, kjo kishte, nuk e di saksi se sa kishte. Me çfarë arsye ju thoshin që nuk e ulën ta shikojnë? Çfarë thoshte? Si feja, nuk e di jashu. Për fenë kishin, po se me këfe ishin, nuk e di, se ishin me Jovajnë, se ishin me protestantët, nuk e di. Kam qenë unë prezent me të bashkisë, ku ka prur ndihmat, mezi e hapën derën. Vajza kjo që jeton sot me gjithë të jemën, tjetra nuk dilte fare, thonë që flëj gjumë, me ato makinacionet e tyre nuk e tregonin. Banorët kanë treguar gjatë këtyre ditëve se në apartament kishin parë të futeshin njerëz të veshur zyrtar me çanta në përduar. Në deklaratën që vllai Zhaneta Josifit, Selman Fejzo, bëri në polici, thuhet se motra e tij dhe vajzat prej disa kohësh kishin filluar të praktikonin një besim. Ai deklaron se nuk komunikonte prej 2 vitesh me Anisën dhe se motra e tij i thoshte se nuk gjendej në shtëpi. Askush nga fqinjët dhe të afërmit nuk di të thotë me siguri se me cilin sekt fetar ishte e lidhur familja Josifi. Megjithatë, të gjithë janë të bindur se në tragjedinë e kësaj familjeje ka gisht një sekt fetar ose më shumë se një. Ju kujtoj që lajmet e emisionit i gjeni në hapur.al dhe webin e Top Channel. Ndërkaq, Andi Bora, atëherë, të lutem, më trego si mbrite në shtëpinë e familjes Josifi, si hyre aty dhe më shpjegoj edhe pak detaje. Di që ishte një dhomë, një kuzhinë dhe sa po hyre çfarë gjete, më bëj një përshkrim të lutem. Atëherë, Eni, rimi mbrëma dhe një herë, do doja t'i kërkoja regjist të fillonin pak me video në shtëpia 1.
Ka qenë, kjo është pikërisht momenti kur unë kam hyrë dhe kam filmuar brenda shtëpisë 3 pra grave Josifi. Siç mund të shihet, pra kjo është doma e ndenjes, pjesa e kuzhinës, pra i kemi pasur, le të themi, video ekskluzive në edicionin e lajmeve në Top Channel. Duhet këtu kalojmë pra nga pjesa e kuzhinës, kalojmë te pjesa ku kjo familje ka gatuar më herët. Duhet thënë që prej disa kohësh, pra ato kishin hequr dorë nga gatimi dhe siç mund të shihet ka edhe rroba pra, dhe nuk ka diçka për gatuar, por ka rroba. Pra këto ishin momentet, unë kam hyrë në këtë banesë me familjar pra të familjes Josifi, kam biseduar me ta dhe u kërkova që të shikonin pra mënyrën se si kishte jetuar kjo familje, kishte pasur probleme ekonomike apo jo, sepse praktikisht le të themi shtëpia tregon që është një shtëpi normale, ku ka jetuar një familje normale dhe jo një familje e varfër. Duhet kalojmë tek video balkoni, një regjia, të lutem na ndihmon. Atëherë, kjo është pjesa e dhomës ndenjes. Në këtë moment dilet pra në pjesën e balkonit dhe detaj interesant këtu është fakti që lulet janë të thara. Lulet janë të thara dhe kemi të bëjmë pra si thash me një familje nga përmeti dhe përmetarët si mund të dim të gjithë njihen për kujdesin e madh që kanë për shtëpinë dhe sidomos për lulet dhe fakti është që kemi pra lulet thara. Kalojmë me videon balkoni 2. Atëherë, ja detajet, pra, kjo është detajet, më thënë, lulet tarët, cilat duket me sa duket kanë kohë që nuk kujdesen për lulet, nuk dalin në balkon, ndoshta. Ishte edhe dëshmia e fëmijëve që kishin kohë, pra, që nuk i shihnin, pra, të treja antarët të dilin në balkon. Duhet kalojmë pak me dhoma 1, të lutem regjia. Kjo është dhoma ku Anisa Josifi është dërgjur e pa jetë për rreth 15 muaj. Kjo është momenti kur familjarët, pra le të themi, kanë hequr edhe dyshekun. Kalojmë me videon dhoma 2. Këto ishin 2 ventilatorë cilët ne kemi parë që me sa duket pra kjo familje i ka përdorur, pra le të themi Zhaneta së bashku me të bine saj Blertin i kanë përdorur pra për trupin e Anisës, ndoshta për ta freskuar, për të larguar insektet, si kemi parë, pra kemi nxjerr video ekskluzive ku në dyshek ka pasur le të themi edhe miza për shkak të dekompozimit të trupit apo faktit që trupi ishte lyer me vaj dhe me uthull. Kalojmë të lutem me dhoma 3. Sigurisht detajet janë rënqethse, po në fund fare një gazetar ka detyrë të raportojë. Po më thoi gjithashtu kur biseduam përpara emisionit andi që era e rënd vazhdonte brenda ambienteve të shtëpisë, apo jo? Le të themi, ishte vërtet e vështirë. Unë vërtet hyra në këtë shtëpi për detyrohesha qerë pas herë të dila tek pjesa e korridorit, le të themi, për të marrë frymë dhe për të filmuar, sepse filmimin e kam bërë të gjithin me celular, dohet mos ishte një gjë ngarkuar së bashku me aparatorë dhe zgjodha ta filmoja vetë. Detyrohesha që të dilja nga dhoma, të merja frymë le të themi dhe të rikthesha përsëri për të filmuar pra. Por eni duhet të kalojmë dhe tek një foto tjetër të planimetria e shtëpisë. Kjo është planimetria e shtëpisë. Kjo pra është dhoma ku grupi e timor le themi masi është njoftuar ka gjetur Anisa Josifi në të shtrirën, ndërsa... Pra kemi një rindërtim të momentit kur ka hyrë policia me pak fjala, apo jo? Me këtë skem, po. Policia është detyruar që të hyrë pra nga pjesa e dritares së tualetit, për shkak sepse dera ishte e mbyllur, dritarja e balkonit ka qenë e mbyllur, po ashtu edhe dritarja e dhomës së gjumit ka qenë e mbyllur dhe policia është detyruar që mbasi të afërmit kanë njoftuar, pra, policinë, zjarfikset, le themi, kanë hyrë nga pjesa e tualetit dhe me njëherë pra kanë gjetur në kuzhinë, kanë gjetur Zhaneta Josifin të pajetë, cila ka qenë e përkullur duke u lutur si pas dëshmisë edhe të vajzës saj Berta, cila tashmë ndodhet pra në spitalin psikiatrik për trajtim. Po ashtu edhe Berta Josifi pra është gjetur në të njëjtën dhomë, e cila dhe ajo ka qenë, le themi, e kputur për shkak të mos ushqyerjes për ditë me radhë, ka qenë pikërisht ajo e cila i ka thënë pra zjarrfiksve, të cilët me njëherë kanë njoftuar policinë për shkak të ngjarjes së rëndë që në dhomën tjetër kemi edhe motrën tonë pra e cila është e pajetë. Kjo është pra pikërisht dhoma ku kanë ndetur Anisa Josifi. Kjo është shtëpia e tyre, planimetria pra cilën kemi realizuar për të shpjeguar këtë ngjarje. Pra dy kanë qenë në një dhomë
Dhe në dhomën tjetër ka qenë dhomë e cila nuk i është hapur për muaj me radhë familjarëve. Ka qenë, le të themi, motra e Zhaneta Josifit, e cila her pas here ka vajtur, ka shkuar pra në këtë shtëpi, dhe detaj interesantu që më tregonin ishte që Zhaneta së bashku me Blertën qëndronin përpara derës së dhomës ku ka qëndruar Anisa dhe në një farforme i shtynin të gjithë ata që shkonin drejt për në kuzhinë. Në një farforme për të mos lejuar asnjë lloj individi, pra asnjë lloj personi, qoftë i afërt apo qoftë dikush tjetër që të kishte mundësi që edhe të hapte derën dhe të hynte në këtë dhomë. Ky ishte detaj që më kanë treguar të afërmit edhe tashmë pra që reflektojnë. Sepse në fakt ti në këto filme që ke bërë je shoqëruar nga ata afërm të kësaj familje apo jo? Po, kam qenë shoqëruar. Çfarë thoshin për këtë ngjarje? Atëherë, sigurisht menjëherë pra ne morën vesh që kanë qenë pjesë e një, le të themi, organizate fetare, nuk po përmend tashmë ka, po themi ishte pjesë e dëshmitarëve të Jovallit. Ky ka qenë fillimisht raportimi që kanë bërë të gjithë mediat, më pas sipas raportimeve të mediave, po, patjetër. Kanë qenë raportimet e fillimit, pra, momentit mbas ngjarjes, më pas u që kanë qenë pjesë e kishës ungjillore nëpërmet, dhe sigurisht mbas kësaj ngjarje dhe familjarë, pra, të cilët më kanë shoqëruar mua në këtë shtëpi, kanë thënë që ato kanë qenë pjesë, ka pasur dhe kontakte her pas here, pra, të personave të jashtëm që kanë ardhur pra dhe t'i kontaktonin Blertën, Anisën edhe Zhanetën, edhe kur kanë qenë në Tiranë. Dhe le të themi kemi pasur edhe Sotirin, pra kunatin e Zhanetës, cili ka thënë që kanë qenë persona të cilët vinin nga përmeti për t'i takuar në momentin që ato janë larguar, pra që kanë ardhur me qira, që kanë detur përgjatë një viti me qira dhe më pas blen në apartamentin e tyre. Andi, dakor, qëndro me mua, pas pak do t'lidhem për nëse ka të reja të fundit lidhje me dosjen. Kemi të reja. Ka të reja, okej. Pas pak minutash do të lidhem prapë dhe të diskutojmë mbi këtë, sepse në këtë moment dua një impresion të parë nga gjithë të pranishmit. Do doja ta filloja me zotin Shehu, pasi pastorin dhe irisin e kemi dëgjuar edhe të hënën, sigurisht ngjarjet kanë evoluar, por e vërteta mbi të ende nuk dihet akoma. Trondice apo jo si ngjarje? Patjetër që është trondice, është të lënë një shije, domethënë, jo të zakontë. Domethënë është diku afër depresionit. Për arsye sepse nuk ka të bëjmë logjike njerëzore, nuk ka të bëjmë me asnjë logjik që ka të bëjë edhe me religionet apo me grupimet e ndryshme fetare. Pra këtu kemi të bëjmë me një gjë që është komplet paranormale, një gjë e cila nuk shpjegohet nga logjika e pastër njerëzore. Dhe sigurisht që kjo të jep një farë përshtyllimi. Aq më tepër kur bëhet fjalë për një familje, nën, 2 vajza, të cilat ke parasysh me një gjakftotësi, domethënë të frikshme, horror, mund të administrojnë ndjenjat, sepse njeriu ka ndjenja, të administrojnë ndjenjat dhe merren me kufomën e vajzës për 15 muaj, më kjo është çmenduri. Pra, mendoj që gjithë kjo të çon në idenë që këtu nuk kemi të bëjmë me një sjellje normale njerëzore. Pra, këtu kemi një mendim im, ndoshta psikologu mund ta shtjelloj më mirë, me zhvendosje psikologjike nga statusi normal i njeriu. Sepse nuk ka rrugë tjetër për ta shpjeguar këtë. Nuk mundet, njeri mund të bëjë një gabim ose një krim aksidental, mund të bëjë qoftë edhe me njerëzit e afërm dhe kemi sa dush kronikat të saj natyre. Mund të jetë për pak kohë, për pak javë, dim që njerëzit janë penduar në gjykat, kanë kapur kokën grushta, kanë thënë vrisni bëni, po me një gjakftotësi të frikshme, 15 muaj, të vazhdosh në të njëjtën kohë, të bësh... Redi, pra po thuaj që kanë patur probleme të psikologjike, të psikës, e kjo e nuk ka rrugë tjetër për të menduar që kjo është vetëm se zhvendosje psikologjike nga normaliteti drejt një situate anormale. Pra po thuaj që nuk janë të manipuluara, nuk kanë patur lavazh truri, po kanë patur probleme psiqike. Tani, çështja, unë po them që para është zhvendosje, pra ka një problem psikologjik. Tani duhet parë pse vjen ky problem psikologjik. Spari do desha që ta sqaroj se e kam dëgjuar edhe në kronikat e ndryshme. Se ne kemi nga postkomunizmi kemi këtë nxitimin menjëherë që kur vjen puna për punën e religioneve, shpejtojmë shpesh. Nuk mund gjykojnë religionet nga deformimet dhe nga anomalitë. Ky është parim. Nuk mund themi që një religion, kushdo qoftë ai, ne duhet ta analizojmë duke u nisur nga një anomali e caktuar. Është gabim. Pra, anomalia është anomali. Çdo religion ka problemet e veta, ka njerëzit të cilët nuk i kuptojnë mirë, ka njerëz të cilët
mund të ekstremizohen, ka njerëz të cilët mendojnë që janë në të drejtën, por nuk janë fare në të drejtën, etj, por nuk janë piknisa për të logjikuar religionin. Pra, ky si parim do ta kemi të qartë. Ne, media dhe gjithë shoqëria shqiptare, ne nuk mund të gjykojmë një religion caktuar. Nuk besoj se ka qenë. Jo se e kam parë. Se ka ndodhur kjo, nuk është gjykuar as krishterimi, nuk është as muslimanizmi. Mendoj që grupimet e veçanta, ende të panjohura shumë për publikun, por që kanë një historik mbrapa. Po dhe tek inserti, kunati, më falë Red, kunati i zonjës së ndjerë, në fakt ati i flet dhimbja, dhe kur flet dhimbja në këtë rast kërkon revolucion. Ne nuk e dim se kështë ishte Silvia. Jo, në fakt komunikimi ti është shumë interesant. Ai thot drog dhe sekte fetare, pra droga dhe feja opium për masën. Sekte, thot sekte. Dakor. Nuk thot besimi. Dhe ideja të ngrihet shoqëria e tjerë. Pra, unë e kuptoj kur dhimbja flet, edhe kur duke qenë në këtë kontekst tonin social-kulturor, një vend i cili ka ripërsëritje historike traumash të mëdha. Neve ripërsëritim trauma kombëtare. Ne kërkojmë shkaksi, ne kërkojmë fajtor. Edhe këto fajtor, këto shkaksi që kërkojmë për fajin, me herë kërkojmë që ti vendosim kryq. Në mënyrë që ti vazhdojmë. Pra, ajo që zoti Redi sapo cilësoi, është unë kam gjithë vërtet. Do preferoja të bënim një marrëveshje fjale që askush nuk po atakon dhe nuk po sulmon besimin, fen etj. Ka pasur një lidhje me fen kjo. Shumica e artikulimeve që kam dëgjuar edhe në media dhe që kam lexuar edhe në mediat online edhe të printuara, nuk kanë qenë kundra fes, kanë qenë kundra sekteve të ndryshme, pasaja që janë dhe ekstremizimeve, ose ekstremizime të të rrezikshme etj. Rikonfirmuar her mas here. Sepse në fakt feja në thelb e ndalon vetvrasjen përkundrazi e dënon apo jo? Desha ta vazhdoj. Pra e solla si parim për ta rikonfirmuar, sepse detyra jon, paktën e intelektualëve, kushdo njerëzve publike, mediave të tjerë, shpesh herë shoqërisë të rikonfirmojnë disa gjëra se njerëzit harrojnë, ne harrojmë. Duhet të ngjarje na bëjnë të rikonfirmojmë. Kjo është shumë rëndësishme që, sidomos në një Shqipëri si e jona, e cila vjen nga kulturë postkomuniste etj, ku besimi, domethënë patjetër, po këtu ka gjëra për të shpjeguar, sidomos pastaj edhe nga njerëzit e fesë, të cilët do të kemi në studio, sepse në fund fare gjithë ajo tragjedi ka ndodhur duke patur dhjatën e re përpara. Pra duke nënvizuar Biblën dhe ne duhet ta shpjegojmë këtë gjë që keq interpretimi, ekstremizimi i librave të shenjtë, jo vetëm në këtë gjë, leximi gabuar, jo vetëm i Biblës, si Kurani, të gjë është rrezik. Leximi gabur, që të shkojmë në gabur apo të drejtë. Jo, domethënë ideja e ndërtimit të disa strukturave shpirtërore në mënyrë krejt autodidakte. Do flasim për to, unë dua të bëjmë ngjarja, të japim një opinion të parë për ngjarjen, pastaj fillojmë në diskutim. Pra se ne ndalem vetëm tek pjesa e parë e parimit. Tjetra që është rëndësishme është që marrëveshja e shtetit shqiptar me komunitetet fetare, që janë 5 komunitete kryesore në mos gabon, të cilat mbartin vetvete historikisht autoritetin historik të qenurit komunitete, përcaktojnë marrëdhëniet zyrtare dhe marrëdhëniet legale të shtetit shqiptar dhe shqiptarëve me këto komunitete. Çështja e sekteve është problematike, pse? Sipas departamentit të shtetit duhet të ishte diku të rendisë diku 611 diçka të tillë që për mua është goxha në një Shqipëri si e jona. Dhe më pas do flasim nëse regjistrohen dhe monitorohen. Po kam një pyetje, ti mendon që ka lidhje në këtë ngjarje sektet fetare? Pra janë të manipuluara nga grupime misterioze deri tani këto gra? Ajo tha gazetari tha një gjë interesante, aty citoi një, tha ne kemi gjetur vetë rrugën tonë. Pra, mund të ketë pasur indicje si çdo person që ka qasje me organizmet fetare etj. Pastaj, në momentin kur fillon ti dhe e bën fen tënde, këtu fillojnë problemet. Ngjashëm ka ndodhur me grupe terroriste ISIS e kompani që thonin ne jemi që e komentojmë, ne kemi gjetur rrugën e vërtet, ne jemi feja. Pra, në momentin kur ti merr përsipër ta komentosh vetë fen, duke thënë se unë e gjitha të vërtetën, dhe që rëndësi ka shënimet, sepse ti mund të marrësh për shembull disa pasazhe, mund t'i shkruash, mund t'i kesh, mund t'i nënvizosh, por mënyra se si ti e interpreton atë, si e fuqizon ti sipas botkuptimit tënd, aty është problemi pastaj. Pra ti nuk besojnë që ka sekte apo njerëz të caktuar të cilët unë besoj që ka sekte në Shqipëri, se janë patjetër, ka është realitet ajo, dhe për këtë duhet diskutojmë se çfarë dhe si duhet të ndërtohet marrëdhënia me ta. Patjetër që ka, patjetër që kanë qenë indicia kryesore që i kanë shtyrë drejt kësaj gjëje,
por që mendimi ime kanë kompletuar këta vetë pastaj deri në fund, deri në psikopati, dhe më thonë pa shpjegueshme. Po, dua të dëgjoj edhe zotin Demi, mjek psikiatër, dhe dua të kapem pak nga pohimi i parë që bëri zoti Shehu dhe tha që këtu ka një deformim të paktën, ka një ka shumë për të thënë problem lidhje me psikik. diçka që u diskutua. Unë dua të di, juve si mjek së pari, ju mendoni që ka një devijim, ka një problem psikik së pari dhe pastaj nëpërmjet tij është arritur manipulimi? Apo kjo mund t'i ndodhë çdo personi që nuk ka asnjë problem? Jo, absolutisht që mendoj. Indoktrinimi tek njerëzit nuk ndodh papritur. Burimet e indoktrinimit mund të jenë të ndryshme, mund të jenë fetare, politike, rrymat ndryshme, le të themi që kanë një ideologji të caktuar dhe kërkojnë të gjejnë ndjekës, mund të ekzistojnë në shumë vende të botës, siç ekzistojnë dhe këtu, dhe ka pasur një lulëzim, le të themi, të zoti Shehu përmend edhe një numër që më duket totalisht i pabesueshëm, domethënë. Po dakor, jo, i pabesueshëm në kuptimin e habitës të fjalës. Po sigurisht që ka një terren të predispozuar për të lëshuar rënjë. Si ka mundësi të treja bashkë, se mund të ketë probleme njëra prej tyre, po të treja bashkë? Dhe ky është një diskutim, po, edhe ky është një diskutim shumë i rëndësishëm, sepse është vështirë të gjesh brenda familjes një rezonancë kaq të fortë, le të themi, në mënyrën e reagimit ndaj të njëjtit informacion. Megjithatë, nuk është diçka e paparë, nuk është diçka e padëgjuar, ekzistojnë psikozët e induktuara si term, dhe që ne kemi dëgjuar edhe shumë raste të tjera ku ka vetvrasjen në masë, dhe që janë të lidhura me një lloj indoktrinimi politik apo fetar, apo të një besimi tjetër, që kanë bërë të mundur që një masë shumë e madhe njerëzish të mund të arrijnë deri aty sa të japin fund jetës tyre. Raste të tilla ka plot. Kanë vuajtur të treja nga kjo sindrom, njëra prej tyre ka induktuar të tjerat. Si mendoni, si ndodh kjo? Unë mendoj që patologjia në përgjithësi, e cila shfaqet në një person, është, ne përdorim atë termin pacienti i identifikuar brenda një sistemi. Dhe ky term bazohet në hipotezën që teorikisht është shumë argumentuar, e cila sistemi në fakt mbart një patologji të caktuar dhe dinamikat që ndodhin brenda këtij sistemi bëjnë të mundur që njëri nga këto antarë të këtij sistemi të mund ta tregojë, të mund ta eksternalizojë patologjinë. Në këtë rast, kam përshtypjen që për shkak të shumë faktorëve që ne nuk i njohim, sepse unë thash parë duhet të dim historinë e këtyre individëve, historinë familjare të tyre, duhet të dim, kur flas për historinë, nuk kam fjalën këtu thjesht për 2-3 vitet e fundit, apo përfshirjen e tyre, apo atashimin e tyre me një besim të caktuar. E kam fjalën për historinë e jetës së këtyre individëve, të cilët çdo element i kësaj historie ka ndërtuar... Nga këto, unë quaj të treja viktima, se në fund fare janë viktima të një ngjarje. Sigurisht janë viktima. Janë viktima dhe autorë në të njëjtën kohë. Bjetuse, po. Por doja të pyesja, kush mendoni se ka qenë ajo liderja, nëse ka patur një lideri i cila më pas i ka tërhequr? Është vështirë të bëj një hipotezë mbi këtë gjë. Një pyetje kishte pastori, po? Jo, jemi fatluar që kemi një mjek psikiatër, një specialist më i fillit të fushës së tij që i hedh dritë mbi subjektin. Pyetja është shumë e thjeshtë, në fakt është bërë edhe në vende të tjera dhe nuk është marrë përgjigje e mirëfillt. Pyetja është kjo, në rastin në një familje si kjo, ka ekzistuar një dramë e mëparshme, e disa viteve më parë, vetvrasje. A e shoqëron kjo dramë vetvrasje psikën njerëzore të familjarëve dhe a ka një predispozicion për ta përsëritur këtë? Absolutisht që vetvrasja është një nga dramat me një impakt shumë të përhapur në individët cilët janë dëshmitar të kësaj drame. Të gjitha humbjet e jetës impaktojnë individët
që e dëshmojnë këtë gjë. Po vetvrasja është një nga ato krijon dinamika të tilla ndërpersonale, por dhe brenda personit, të cilat e mbartin traumën në një nivel shumë të lartë dhe për një kohë shumë të gjatë. Sidomos kur vetvrasja dëshmohet në një moshë shumë të re. Pra, fëmijët e personave të cilët mund të kenë kryer vetvrasje ka një predispozit të shtuar që mund ta bëjnë një gjë të tillë. Pra, kanë trauma në jetën e tyre që mund të afektojnë të ardhmen. Ta jap më njëherë fjalën, më kërkon fjalën edhe Andi Bora. Andi. Atëre. Enis, së fundi pra le themi ka një indicje, pra ka një konfirmim dhe është një informacion shumë i saktë ky që po them që Blerta, e cila tashmë ndodhet psikiatri, kohët e fundit ka pasur ka vuajtur nga një gjendje depresionit të rëndë për cilën është trajtuar. Është trajtuar? Është trajtuar me mjekim, pra. Për këtë po është një gjë cilën ne do duhet pra që tek lajmi sigurisht të investigojmë pak më tepër për të kuptuar gjendjen e saj. Pra, po themi përpara këtyre 15 muajve, sigurisht, përpara kësaj kohe. 15 muajve, po jo më shumë se rreth 3-4 vite, diçka e tillë. Edhe sigurisht tash do duhet të investigojmë, por dua të pyes mjekun, pra a mund të ketë ndikuar kjo gjë, se sigurisht ne kemi bërë le të themi fillimisht një asocim me fen. Duke parë edhe aq shumë dëshmi të cilat kemi. Po themi është një çështje mjekësore dhe jo fetare, po sigurisht kjo është pyetja. Së pari unë do thoya që nuk e di nëse ky informacion është tërësisht i saktë për sa i përket. Shumë i saktë. Jo, për sa i përket termit depresion. Depresioni është diçka e cila e bën personin të vuaj shumë, mund të kryejë edhe vetvrasje, por natyra e kësaj ngjarje për mendimin tim nuk tregon për praninë e depresionit. E thash qëllimisht të gjë sepse fjala depresion keq përdoret vazhdimisht, jo vetëm në gjuhën e përditshme të individëve që takojmë kudo, por edhe në media dhe është e rëndësishme të jepet një shpjegim i qartë çfarë do të thotë depresion. Depresion do të thotë rënje e humorit, nënvlerësimi i vetes, humbje e shpresës, gjitha ato. Depresioni mund të bashkë ekzistojë pastaj edhe me disa çrregullime të tjera, siç mund të jenë çrregullime deluzionale, që për mendimin tim shkon më shumë në këtë ngjarje, por është një deluzion kolektiv dhe prandaj është e rëndësishme ai diskutimi që unë fillova të bëj parë. Deluzioni si term do të thotë bindje të pashlyeshme, të pa ndryshueshme që individët kanë mbi se si ndodhin gjërat, se si ndodhin dinamikat, se si janë marrëdhëniet. Dhe mendja njerëzore është në gjendje që për të njëjtin fakt konkret të vërtetueshëm ta interpretoj këtë fakt në mënyra të pafundme. Dhe pikërisht këtu është edhe çelësi i krijimit të deluzioneve, pra mënyra se si mund të interpretohen situatat, gjërat që ne lexojmë, gjërat që ne dëgjojmë, dinamikat ndërpersonale, marrëdhëniet në familje, gjithçka që është jashtë nesh mund të interpretohet brenda nesh në një mënyrë të sëmur, do thoja, të çrregulluar dhe që mund sjellë pasoje të tilla. Doktor, dua të ndryj pak. Atëherë nga informacionet që kam unë, Blerta është trajtuar pra dhe nga ankthi dhe nga pagjumësia. Mjeku cilën nuk kam informacion këtu është dhe ka trajtuar me, i ka vendosur pra njërë nga këto ilaçe Remeron, Mitrazapin, dhe është një Calixta, nuk e di si mund ta lexoj, dhe është doza 30 mg pra një të dytën, dhe asgjë tjetër, pra njërë nga këto. Do të thotë diçka? Si mund ta kuptojmë? Trajtimi është kryesisht me antidepresiv dhe me anksiolitik. Pra trajton depresionin dhe ankthin. Megjithatë, është një trajtimi i sëmundjeve mendore është një proces dinamik. Okej, që të mos e kthejmë në një Jo, do të thojë që gjërat mund mos vjen re me një herë, mund të vjen re disa simptoma dhe simptomat e tjera mund të fshihen shumë mirë nga këto individë të cilët mund të kenë probleme deluzionale. Dhe pra nuk mund të nisemi që nga disa të dhëna që kemi të nxjerrim përfundime të cilat mund të jenë të gabuara. Luarasi, në fakt unë jam dakord me Dhe është e rëndësishme ta se duhet të kthejmë vetë detajet është e rëndësishme ta theksojmë këtë sepse në rastin e përmendim fjalën depresion këtu, mund të sjellim një stigmë të jashtëzakonshme në ambientin për jashtë nesh. Eksakt, edhe është shumë e rëndësishme. Është shumë e rrezikshme që
të themi që njerëzit depresiv pastaj nga ana tjetër që pësojnë një depresion mund të kenë të tilla simptoma. Ne po pyesim dhe disa fakte të reja. Ky është një fakt tani më dëgjoj. Patjetër, ne nuk po themi që Andi e ka shpikur se e ka gjetur recetën edhe çdo gjë e ka të dokumentuar, kështu që kjo nuk diskutohet. Por në fakt unë mendoj që kjo ka lidhje më tepër me trushplarjen sesa me depresionin. Sepse po të shohësh ti në fakt ato që ju keni nxjerrë në ekran, ajo thotë të jemi shembull në këtë shoqëri që nuk ka më shembull, për shembull, që në fakt po ta shohësh literalisht është një gjë absolutisht e vërtetë, në një shoqëri që po i humbin shembujt, ato duan që të jenë shembuj, pavarësisht pasaj se ku ka shkuar në ekstrem. Shembulli i tyre, po ti lexosh dhe mos ta dish që i kanë shkruar ato vajza dhe ti lexosh literalisht ato tekste, ti thua që këtu s'ka absolutisht asnjë gjë të keqe. Ka një problem, mendoj unë, nga pikpamja e dallimeve të kulteve dhe sekteve fetare me fen. Janë dy gjëra totalisht të ndryshme në perceptimin tim. Unë mendoj që gjitha ajo trushplarje që i bëri Enveri shqiptarëve në 40 vjet, që nuk i lindte të besonin, edhe të kishin një pikë referimi, edhe të mos dinin se si të dalloje e mira nga e keqja, se ti duhet kesh një frikë nga një gjë, që të mos bësh gjërat gabuara në jetën tënde, duhet kesh një merak në jetën tënde që diçka e keqe do të ndodhi, që në jetën e përtejme gjërat nuk do të shkojnë mirë, edhe gjithë gjërat e tjera, se kjo ka lidhje drejt për së drejti me kulturën fetare që i bën njerëzit më të mirë. Nuk ka asnjë lloj dyshimi që njerëzit që besojnë, çfarëdo lloj që të jetë feja e tyre, janë absolutisht njerëz të mirë, nuk diskutohet kjo. Por në momentin që ata besojnë fenë e vërtet, dhe në momentin që kjo s'ka asnjë lidhje me kultet apo sektet fetare. Sepse nuk do thoja që ka nevojë të lexosh shumë edhe të bësh shumë research. Ka filma pafund të Shtetit Bashkuar të Amerikës që tregojnë për kulte që s'kan asnjë lidhje me religionin, edhe që bëjnë thirrje për vetvrasje në masë. Pse nuk jeni ju një ndjekse e këtyre sekteve apo kulteve? Sepse është rëndësishme ajo që ekziston përpara atashimit me një grup të tillë, le të themi. Është rëndësishme terreni që është brenda individit, që e bën atë të kërkojë diçka mbi të cilën të kapet, me të cilën të kapet dhe të ndihet më e sigurt. Kurse unë në fakt këtu është pjesa që në fakt ndahem nga ty, Neli, sepse mendoj, e di pse se mendoj që mund të ketë edhe njerëz që janë predator, edhe që absolutisht na sulmojnë mua dhe ty në momentet tona të vështira të jetës. Do me të nuk më sulmojnë mua në momentin që jam një njeri i lumtur, po momentin që humb një njeri shumë të dashur, siç janë ato, që e kanë pasur duket idhull babain e tyre, do kenë parë vuajtjen e tij, kanë pasur trauma që hikën nga qyteti ku kanë kaluar gjithë jetën e tyre, u zhvendosën në një metropolë siç është Tirana. Po duke thënë këto, nuk mohoj traumën e tyre, dramën e tyre familjare. Jo, nuk po flas për këtë. Unë po flas që dyshimet e mia të mëdha janë predator që gjëmojnë të tilla familje për synime nga më të çuditshmet. Ato kanë pasur toka për të shitur, unë të sulem ty dhe ta bëj këtë sulmimin, dhe këta pa diskutim që janë njerëz me një IQ jashtëzakonisht shumë të lartë, sepse din të kuptojnë se cilat janë pikat e dobta të Enit edhe të Irisit, din të kuptojnë se kush është momenti më i tmerrshëm në jetën tënde dhe të sulmojnë pikërisht atje duke të bërë sipas tyre, duke të bërë një dorë që ata ta kanë afruar. Diferencën midis besimit dhe sekteve do na e bëjë dhe vitin e tyre. Kjo është gjysma e realiteti. Kjo ka lidhje me pjesën që për mua ato janë sulmuar nga një gjë tjetër. Përpara se të jap fjalën zotit Frendo, po Bora, më thuaj. Atëherë, sigurisht ne kemi pasur mundësinë të komunikojmë dhe me pastor Akil Panon, na është thënë që vajzat kanë qenë pra pjesë e kishës, le të themi, ungjillore nëpërmjet. Pastor, nuk e di nëse ju i mbani mend këto vajza. Unë këtu do të kthehem nga kamera tjetër, regjia mund të na ndihmojë. Këtu kam shkruhet, pra le të themi, predikimi pastor Akili 20 gusht 2006. Nuk e di pastor nëse i mbani mend, sigurisht kjo pyetje nuk është për t'ju vënë në siklet, por nuk e di. Do të nuk e di se si mund të kenë ndjekur pra këto vajza, si mund të kenë ndjekur këto vajza, ju keni shkuar atje, kanë ardhur tek ju, këto janë dokumente pra të cilat unë kam gjetur brenda shtëpisë së tyre. Nuk e kam ide. Keni qenë nëpërmet? Asnjëherë, as si vizitor nuk kam qenë kurrë nëpërmet. Atëherë ato kanë qenë kishën tuaj këtu. Por jo, do thoja këtë, unë jam që nga viti 2004 çdo ditë në radio.
Unë kam një emision përditshëm, çdo ditë në radio nga hëna deri të premte. Nuk thot radio aty, thot radio diku. Jo, nuk ka rëndësi. Ne mendojmë që ato mund të kenë asistuar për shembull një komunikim tuaj. Të gjitha predikimet e mia ndryshon. Si? Tema është Perëndia nuk ndryshon. Nëse je i drejtë në dhjatën e vjetër, e tillë është edhe dhjata e re. Thjesht po të thret në kujdes nëse të thosh gjë kjo. Më pëlqen shumë profesionalizmi juaj, në fakt, edhe më mahnit fakti që dele emërim aty në 2006, nga viti 2004, çdo ditë, deri në vitin 2020, unë kam një emision në radio. Pra, këto janë edhe një herë patjetër mund të jetë. Nga shënimet e vajzave që janë gjetur brenda në shtëpi. Këto janë shënimet e vajzave, të cilat unë i kam gjetur brenda në shtëpi, sigurisht ka edhe shënime të tjera. A mund na citosh diçka, po na cito diçka ndoshta i vjen kujdes diçka nga predikimi i 2006-s. 14 vjet më parë. Do të them që shkrimi është vërtet i vështirë, mund ta kthej kështu për ta mbajtur nga kamera nëse do të duhet. Unë jam Zoti, nuk ndryshoj. Dashurie, drejt, besim, karakteri i tij i ka shkuar dhe me të shkputura, s'është ndryshe. Jo, është vërtet e vështirë. Rruga e tij s'është ndryshe, ai spendohet si ne. Psalmi 102, 25-27. Pushtetet ngrihen dhe bien, mbret. Perandori i paaft, Perëndia jo. Gjithçka ndryshon. Jakobi. Në të s'ka asnjë hije ndryshimi, ndryshe nuk e di sa ta them sepse i kanë shkuar dhe me shkurtime. E kuptoj. Pak e pa qartë në leximin, nuk di nëse të është e pa qartë sepse janë pjesë. E qartë, nuk di nëse i vjen diçka në mendje pastaj. Unë jam një person publik. Kisha jonë është në qendër qytetit, një kishë publike. Në kishën tonë vizitojnë me mira njerëz gjatë çdo viti. Unë personalisht dhe asnjë nga 30 udhëheqësit që ne kemi në kishën tonë, sepse unë kam marrë natyrisht kontakt me lidera dhe udhëheqësit në kishën tonë, nuk i ka njohur kurrë vajzat personalisht. Unë jam njohur me historikun përmes medias, me gjithë këtë, absolutisht në mënyrë më, domethënë nuk mundet që unë ta përjashtoj veten edhe ta nxjerr veten time jashtë, duke thënë që vajzat nuk janë pjesë e imja, sikundër hebreu nuk ka pjesë në mua, apo muslimani i afërm nuk është i afërm im, apo i krishteri nuk është i afërm im, apo ateisti nuk është i afërm im. Kjo e bën dhimbjen tek unë më të madhe fakti që dëgjoj një pjesë të një nga predikimeve të mia të 14 viteve më parë që të jetë në shtëpinë e këtyre vajzave. E bën dhimbjen time më shumë të madhe. Por pastor, pyetja që do ngrihem unë këtu është fakti që sigurisht ju ndoshta ja ushton dhimbjen, por në një ranë le themi ndjeni mirë se është diçka që është ruajtur le themi në kujtimet e tyre për 14 vite, apo jo. Por fakti është që ato kanë qenë le themi pjesë e kishës ungjillore. Çfarë mund të ketë ndikuar pra që kjo familje të jetë shkëputur pra? Çfarë mund të ketë ndodhur sipas jush? Shiko, sipas dëshmive, në fakt vajzat kanë qenë pjesëtare në një kishë ungjillore prej rreth 3 vitesh, pastori i tyre ka bërë një komunikim për median, ka qenë emisione televizive. Kanë qenë pjesëtare një kishe për 3 vjet me radhë, në Tiranë. Dhe në fund të këtij 3 vjeçari, ato u larguan nga kisha ungjillore të shkputura deri në momentin e tragjedisë që ndodhi prej 7 vitesh nga kisha. Gjatë tyre 7 viteve, unë kam marrë kontakt me pastorin, ku këto vajza kanë qenë në kishën e tij për ato 3 vite përpara shkputjes së madhe prej 7 viteve. Dhe nuk kam dëgjuar shumë, nuk kam kuptuar shumë informacion lidhur me idenë e arsyeve, por duhet keni parasysh këtë, që besimi institucionalizon pushtetin më të madh që Zoti krijuesi i universit i ka dhënë njeriu, dhe ky është pushteti i vullnetit lirë. Pra me zgjedhje, me vullnet lirë, njerëzit vinë, në kishë, qëndrojnë në kishë, ata shohin pra një kishe, mund ta shohin për muaj, mund ta shohin për vite, zgjedhin të largohen. Pra kisha nuk është një institucion i centralizuar kontrolli. Kjo është për të theksuar. Patjetër. Por, nuk e di, jam pa fjalë nga ky element, jam krejtësisht i prekur, i trishtuar në shpirtin tim. Jam mirënjohës në një fakt, edhe shikoj përgjegjësinë e çdo kleriku që imagjinoni një mesazh që një klerik ndan me komunitetin e besimit, në një moment të caktuar, mund të jetë mesazh jete, por mund të përkthehet edhe mesazh jo jete, mesazh që hap plagë tek njerëzit. Dhe jam mirënjohës që ato shënime janë aty dhe kushdo mund t'i lexojë sikundër predikimet e shumicës pastorëve dhe klerikëve janë në video, janë të regjistruara, edhe të gjithë jemi subjekt transparence
për të kontrolluar. Patjetër. Sigurisht, fakti që aty është gjetur... Qa vit ishte 2000? 2006, 20 gusht 2006. Pjesa për indikimi juaj vërteton edhe njerë faktin që ato kanë qenë frekuentuesit kishës ungjillore për një farë kohe, etj, ka qenë pranë kësaj kishe dhe më pas, si që vete ka dëshmuar edhe Blerta Josifi, ato janë larguar. Më thuaj? Megjithatë jo, do thoja vetëm një gjë, do me thënë nisi që pari Redi kur citoi raportin e marrë nga Komisioni Shtetëror për regjistrimin e organizatave fetare. Po, ka edhe Emilir Kullën për të. Edhe në fakt ka një lloj çudie, sepse duhet mendosh që Shqipëria, pavarësisht se ne jemi të regjistruar 3.1 milion veta, 2.3, 2.4 jemi që jetojmë në Shqipëri, edhe të mendosh që në 2010 ka pasur 230 organizata fetare të regjistruara, dhe në 2019 ke 611 organizata fetare të regjistruara, dhe kjo nuk ka lidhje... Dhe këto janë të regjistruara. Eksakt, dhe kjo nuk ka lidhje drejt për së drejt vetëm me 5 besimet fetare, sepse ka aty pafund edhe organizata tjera që s'kan lidhje me 5 besimet që njihen tradicionalisht edhe me cilat edhe ka marrëveshje. Që prandaj them kjo nga ana tjetër kërkon edhe ndërhyrje patjetër do flasim të tjera. Patjetër do flasim me Emilir Kullën, por disa pyetje për Imzot Frendon dhe më pas dua të zeroj pikërisht këtë diskutim me zotin Kulla, i cili ka drejtuar Komitetin e Kulteve, pse kemi kaq shumë, a ka kontroll real të shtetit mbi to, a mund të observohen, pra të mbahen gjithsesi në kontroll. Dua t'ju uroj mirëseardhje në lidhje drejt për drejt Imzot Frendos, më mbrëma. Më mbrëma, përshëndes ju, ekipin që jeni atje të pranishëm, përshëndes edhe të gjithë teleshikuesit. Po, në fakt kam dëgjuar këtë pjesë të fundit të bisedes dhe dëshiroj të them se si është thënë, po në fakt pas rënies së komunizmit shumë sekte kanë hyrë në Shqipëri duke përfituar edhe nga ignoranca fetare të popullit në atë kohë, natyrisht pas një periudhe të gjatë të komunizmit, atëherë ekzistonte shumë ignoranca fetare. Dhe këta sekte kanë ardhur këtu dhe është mirë të dimë pak çfarë është një sekte. Një sekte është një grup fetar që është ndarë nga një besime ma i përhapur dhe me reagim kundër besimit të mëparshëm. Shpeshherë i shoqëruar edhe nga një urrejtje të madhe ndaj besimit të mëparshëm. Dhe sistemi i tyre janë shumë absolutist. Do me thënë edhe në moralin e tyre nuk lejojnë, nuk pranojnë asnjë përjashtim, absolutist. Janë edhe shumë prozelitist, në fakt shohim sistemin e tyre si shkojnë duke trokitur dirë të popullit, të familjeve, dhe duke ushtruar një presion psikologjike mbi ata, duke prepjekur të bindur që çfarë ke besuar deri tani është fals. Ne do t'ju tregojmë të vërtetën. Tash këto sekte duhet të kuptojmë edhe që kanë lindur para 150 viteve. Sekta për shembull kjo, Dëshmitarët e Jehovait, kanë lindur në 1870. Dhe edhe që këto sekte janë shumë të disiplinuar. Imzot, duke patur parasysh... Dikush ka thënë se... Më falni, duke patur parasysh ngjarjen, sepse ju e keni ndjekur, kam ndjekur dhe prononcimet tuaja në media. A janë të njohura për ju këto metoda, këto rite, ju thon diçka? Po, me njërë, është një formë fanatizmi, si quhet sot, fundamentalizmi. Fundamentalizmi ekziston jo vetëm tek ISIS dhe Talibanet, edhe brenda besimeve ekziston një fundamentalizm që është shumë përhapur për shembull në Amerikë. Para disa viteve, Dean Kelly, një shkrimtar amerikan, ka shkruar sa shumë janë në rritje këto sekte, si janë mormonet e Dëshmitarët e Jehovait.
të dy, të pranishëm. Imzot, po, e kam fjallën... Dikush për ju s'ka përmendur edhe shteti... E kam fjallën pikërisht për rritet. Pra, do të flasim, kam një pyetje të veçantë për atë. Flas për rritet e ngjarjes konkrete. Pra, duke filluar që nga egjërimi, duke filluar që nga mbajtja e kufomës për 15 muaj me radhë, lyerja me substanca të ndryshme, këto element sjellin tek ju diçka të njohur, pra i njihni si praktika dhe kush i përdor nëse keni dieni? Okej, të gjitha besimet ushtrojnë agjerim, të krishterët gjatë krishmeve, muslimanet gjatë muajit të Bajramit, të Ramazanit, me falni, Ramazanit, dhe por në këtë rast ishte diçka veçantë për faktin se janë agjeruar, kanë agjeruar duke pasur parasysh vetvrasjen. Po, dhe vetvrasje duke shpresuar gjalljen. Është një doktrinë shumë e gabuar, se pari sepse vetvrasja nuk është absolutisht moralisht e pranueshme. Vetvrasja është diçka gjithmonë një të heqesh dorë nga dhurata e jetës. Dhurata e jetës është një dhuratë e Zotit që duhet të ruhet, të mbrohet dhe të përdoret sa më mirë. Por nuk më thatë akoma, Imzot, nuk më thatë akoma, se kemi pak vonesë në audio, nuk më thatë akoma nëse këto rite janë të njohura për ju, pra, i keni hasur në ngjarje të tjera, histori të tjera të ngjashme, nëse keni dëgjuar dhe lexuar më përpara. Sepse realisht për Shqipërinë e vogël, Tiranën aq më shumë, kjo është hera e parë që dëgjojmë një histori të tilla përmasave dhe me elemente të tillë. Po. Por mund të dëgjojmë edhe disa tjera. Për shembull, në qoftë se ka një djalë, i cili ka nevojë, është një djalë i vogël, ka nevojë për transfuzim gjaku. Sipas mesimit të tyre, nuk lejohet transfuzim i gjakut. Shteti ka të drejtën ndërhy në këtë rast për të shpëtuar jetën e atij djalit. Kjo ka ndodhur në fakt në vendin tim, në Malë. Po flasim për dëshmitarët e Jehovait, apo jo? Ata e parashikojnë kjo në fenë e tyre. Nuk kanë pranuar, nuk kanë dashur absolutisht që djali i tyre të pranoj gjak me transfuzion. Por mjekët kanë bërë apel urgjent tek gjykata dhe në fakt shteti ka urdhëruar që t'i jepet gjak atij djali. Në këto raste pra, shteti ka të drejtë apo jo të ndërhy? Unë them patjetër, sepse është në çështje jeta e një personi. Po, dhe ky është edhe rreziku i Imzot, bëhet fjalë që zonjat mund të kenë qenë të manipuluara nga sekte satanike, a është pjesë e egzorcizmit, të refuzimi ushqimit? Është, po, sigurisë këto sekte shpeshherë ushtrojnë një formë lavazhi mendor dhe atëherë harrojnë çka kishin besuar më parë dhe ndjekin në mënyrë të verbër mesimin e re që kanë pranuar nga sektet. Veçanërisht për faktin se interpretojnë shkrimin që në Biblen në mënyrë fjalë për fjalë, në mënyrë literal. Dërsa në Biblen ka shumë fjalë që duhet të kuptohen në mënyrë metaforike, simbolike. Në fakt, në ambjentet e banesës së familjes Josifi, Imzot, janë gjetur botime të Biblës, djatë të së re, të nënvizuara të gjitha. Ju bën përshtypje kjo? Ashtu. Jo, sepse unë jam mësuar pak, kam pasur shumë raste të bisedoj me anëtarët e këtyre sekteve dhe e di se ata nënvizojnë disa pjesë nga Bibla, por se pari e marrin jashtë kontekstit. E së diti edhe duke ignoruar tekstet e tjera që duhet të merren edhe parasysh.
për të kuptuar të vërtetën. Pra, kur shohim të nevizuar disa shprehje nga Bibla, janë pjesë e Bibles, por nëse janë interpretuar jashtë kontekstit, atëherë kjo është një mënyrë shumë e gabuar. Një pyetje të fundit, im zot, çfarë konsideroni ju këtë ngjarje? Si njeri i fe, si njeri i besimit, çfarë konsideroni këtë ngjarje? Unë shoh se pari nevojë që popullin të edukohet në fe. Dhe që feja nuk është absolutisht kundër zhvillimi personal, madje feja na jep ma shumë përgjegjësi për të mbrojtur jetën tonë dhe jetën e të tjereve. Dhe për këtë arsye, kisha gjithmonë e bazuar bi shkrimi i shenjtë, gjithmonë ka dënuar vetvrasjen. Asnjëri nuk ka të drejtë për vetvrasjen. A është e mundur që njerëzit të ruhen nga sektet? A është e mundur, im zot, që njerëzit të ruhen nga sektet? Dhe si mund ta bëjnë të? Se pari unë po përmend për shembull një person i cili kanë hyrë këta sekte, kanë trokitur të dera, kanë hapur derën të familja dhe kur kanë filluar erdha për të shpjeguar Biblen. Personi është përgjigjur, nuk kam nevojë për ju për të treguar, për të shtjelluar Biblen. Kam prifterin tanë që mund të më shtjellojnë Biblen. Pra ndaj të kemë kujdes, të jenë ma shumë le dijeni që ekzistojnë këto sekte, që përdorin një prozelitizëm shumë të fortë. Ushtrojnë shumë presion që dikush të prandoj mesimin. Një pyetje nga zonja Luarasi, nëse mundemi im zot, po. Im zot, në fakt, unë mendoj që ju keni absolutisht shumë të drejtë kur thoni për pjesën e edukimit, po ndoshta më shumë se sa edukimi fetar, që duhet jetë, edhe unë e di që ekziston një lëndë që është kultura fetare në kurrikulat shkollore, po në fakt më shumë se sa edukimi fetar, që është absolutisht i rëndësishëm, në fakt mendoj që duhet ndryshuar mentaliteti i shkollës shqiptare për të zhvilluar mendimin kritik, që njerëzit mos t'i marrin literalisht të gjitha gjërat që u thuen, por absolutisht të zhvillohen aftësitë për të kritikuar dhe për të analizuar gjërat. Në fakt, unë këtu mendoj që kjo do t'ishte pika që do bënte ndryshimin. Nuk mendoni se edhe juve, për shembull, kur ju predikoni njerëzve, përpiqeni që t'ju jepni atyre dhe t'ju zhvilloni mendimin kritik më shumë se sa vetëm pjesën që këtë e them unë edhe përsa unë që jam im zoti, ju du t'a besoni kështu si që them unë, apo jo? Po pra, futëm në një debat. Shumë. Këtu thonë se janë katolikë, ose ortodokse, ose musliman, thjesht sepse janë me tradit, sepse vinë nga një tradit katolike ose muslimane, derisa feja nuk është tradit. Feja është bindja, bindja që ke gjetur, ke zbuluar të vërtetën e ke vendosur të ndjekesh këtë të vërtet. Në këtë mënyrë, po, ne duhet të formojmë popullin tonë, po? Po, në fakt edhe roli i kishës vetë për të afruar njerëzit është një diskutim i madh sot në gjithë botën, apo jo? Është vërtet, po, unë në fakt gjithmonë kam thënë, po që roli kryesor që duhet të kemi ne, udhëheqësit e besimeve, është pikërisht të edukojmë në fe, Jo të ndjekin traditat, festat, por të edukojnë në fe, do më thënë, të pranojnë të vërtetën e të ndjekin të vërtetën. Të fundit nga... Dhe për këtë arsye që unë dëshiroj që edhe nga ana juaj si gazetar të jepni ma shumë hapësirë për formimin moral i shoqërisë. Kemi shumë nevojë. Patjetër, e fundit nga pastor Pano. Unë vetëm dëshiroj ta falenderoj edhe ta përgëzoj monsinjorin për komunikimin që ka pas publik në media dhe për përfaqësimin densisht edhe Këshillin Ndërfetar, edhe për faktin që liderat fetar të komuniteteve zyrtare në Shqipëri kanë mbajtur një qëndrim shumë qartë pro jetës, pasi duhet theksuar që lëvizja pro jetës në botë
është një lëvizje që thelbin e saj, zanafillin e saj e ka te komunitetet e besimit. Pra, komunitetet e besimit në tërsinë e tyre janë kundër abortit, janë pro jetës. Okej, mos harrojmë që kemi ngjarjen konkrete, po. Edhe kështu që mirënjohje. Dakord. Patjetër do është vërtet që komuniteti fetar ka qenë koherent duke mbajtur në qendrim edhe shpjegues mbi rastin. Zot, ju falenderoj për shpjegimet që dhaje për ne sonte. Faleminderit edhe një herë. Ndërkohë dua të dëgjoj edhe zotin Kulla. Natën mirë. Faleminderit, natë e mirë. Zoti Kulla, atëherë, të flasim pak për këtë numër të çuditshëm, 611 sekte, tha zoti Shehu, të regjistruara. Nga 230 që kanë qenë në 2010, në? Kam përshtypje që gjendjen edhe një herë tek ajo historia e provimit maturës në shësturi. Në çfarë kuptimi? Njerëzit flasin për gjëra që as nuk e dimë dhe as nuk e kuptojmë dhe kjo është e dhimbshme. Po aq e dhimbshme sa ç'është edhe kjo ngjarje kombinat. Kush nga ne këtu flet si turi? Kush nga ne këtu? Në kushtetutën e Shqipërisë ka 2 nene të kushtetutës. Neni 10 dhe neni 24. Miku im I vjetër Akili që është aty e di mirë për çfarë po flasim. Jemi shumë vjetër me Akilin. Neni 10 garanton organizatat e mëdha fetare që të lidhin marrëveshje të posaçme me shtetin dhe të veprojnë si organizata të mëdha fetare në tonë, siç janë dhe 5 basitë e mëdha fetare, 4 tradicionale, basia fetare islame, basia fetare ortodokse, basia fetare katolike, gjë rastin të përshëndesë edhe unë do të frendon, dhe basia fetare bektashiane. Po nuk bëhet fjalë për to, apo jo? Ne nuk po diskutojmë për besimin, tani të mos e devijojmë. Ne po flasim për sektet, për mundësinë e manipulimit të grupimeve misterioze, të cilat përdorin fen. Do më dëgjoni, jeni shkruar në neni 24 të kushtetutës, që çdo individ shqiptar dhe çdo organizatë e vogël fetare ka të drejtë të besojë. Është në neni 24 të kushtetutës së Shqipërisë. Në vitin 2005, kur ka pas një seri tjetër vetvrasjesh të mëdha, me fëmijën atë kohë, ne kemi pasur një debat shumë të madh dhe kemi Akilin dëshmitar aty. Dhe një nga debatet që kemi pasur është se një mori e madhe e kishave të vogla në territor ishin të vetë organizuara dhe referoheshin tek neni 24 i kushtetutës, nuk donin të bëshin pjesë e një basie të madhe. Dhe me ndërhyrjen e Akilit dhe disa klerikëve të tjerë të rëndësishëm të vllazërisë ungjillore shqiptare, u krijua ajo që sot është basia e 5 fetare që ka lidhur një marrëveshje në shtetin, që është vëllazëria ungjillore shqiptare dhe është organizata e 5 fetare në vend. Kjo nuk do të thotë që ata të tjerët që i referojnë nenit 24 të kushtetutës, qofshin individ, qofshin organizata më të vogla fetare në vend, nuk kanë të drejtën të shtrojnë aktivitetin dhe të e kemi dëshmitar të Jehovait, tani t'i vëm me emër gjërave se mos bëjmë sikur kjo nuk është artikuluar në media. Ti bëj një pyetje Ilirit? Ja u tha im Zoti. Po e tha dhe im Zoti. Shumë vjetër fetare. Tani, se në atë kohë unë personalisht kam pasur përplasje me dëshmitar të Jehovait dhe ambasada amerikane personalisht ka pasur përplasje me mua si kryetari kulte në 2005 në mbrojtje të dëshmitarit të Jehovait. Me gjë hapu temë. Se amerikanët sikur i kanë në ngratan, mos gaboj. Jo, nuk i kanë. Nuk i kanë më. Nuk garantoj që vendi që ka më shumë sekte dhe kulte në Amerikë, në botë janë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Mirë, ka qenë informacioni i gabuar, diçka të tillë kanë dëgjuar. Ti bëja një pyetje. Lexoni raportet e departamentit të shtetit çdo vit, që nga viti 91 e sot për basitë fetare. Dhe do të kuptoni se cila është qasje. Kushtetuta e Shqipërisë është një kushtetutë garantuese. Tashi kjo nuk do të thotë që institucionet nuk mund të mos bëjnë punën e vet. Një sekond, Kulla, se nuk besoj se garanton manipulimin apo vetëflijimin, garanton besimin dhe lirinë, po kjo nuk garanton krimin nëse ka. Jo, po nëse këtu kemi për shembull një organizatë fetare që nuk është organizatë, po është sekt fetar, Porta e Qellit apo Tempulli i Popullit që vriten 900 veta bëjnë vetvrasje, më fal, do të thënë kjo është absolutisht. Më fal, se nuk po të dëgjoj, më fal, të lutem rekupero pak audion. Audion e Kullës. Afro pak Skype-it. Kanë detyrim të regjistrohen në gjykatën e Rredit për kapës, pas ligjit të 17 majit 2001. Dhe në dijenin time një pjesë e madhe, shumë e madhe të tyre kanë bërë. Organizatat fetare në vend kanë detyrimin
të regjistrohen të Komiteti Shtetëror për Kultet. Dhe pjesa më e madhe kanë bërë. Organizatat vetare në Pano. Regjistrojnë se hyjnë taksat njerëz të gjitha. Të huaj i paisin me lejet e qëndrimit të cilat marrin një aprovim më parë nga Komiteti Shtetëror për Kultet dhe pastaj nga Ministria e Brendshme dhe Policia. Ilir, të lutem, që të kuptojmë. Sepse po japin një kolor kësaj ngjarje, që duket sigur ne duam të paracaktojmë fajtorin. Unë mendoj që është momenti më mirë që ata që po hetojnë ngjarjen të shkojnë dhe të hapin dosjet e viteve 2004-2005 ku ka pasur vetvrasje të tjera dhe të shohin çfarë ngjashmërie ka, cilat janë organizatat e përfshira, teknikisht kë kanë takuar këto tre zonja, tre fatkeqe, se për mua janë tre fatkeqe, janë dy vajza të mirë shkolluara, familja mesatare shqiptare, kështu ka këta. Pra, si ka qenë gjendja sociale e tyre, dhe para se të bëm gishtin tek dhjata e re, që në fakt është Bibla e famshme që ne përmendim gjithmonë, apo tek paragrafet të dhjatës, të cilat nëse i merr shabllon, siç tha me drejt monsinjori, ato quhen devijime, ne duhet të shkojmë edhe të vendosim një herë këmbën tonë dhe të kuptojmë çfarë po ndodh në një pjesë të shoqërisë shqiptare ku nuk shkon polici, nuk shkon punonjësi social, nuk shkon ky, nuk shkon ai. Leoni që kujtojeni që me tërmetin, edhe vetë kryeministri i Shqipërisë klerikët ka marrë krah. E qartë. Dhe ne nuk të them kishtin një pjesë e Kulla, po më jep një opinion personal. Çfarë ka sipas teje mbrapa kësaj ngjarje? Të lutem, më dëgjoj. Sipas teje, çfarë ka mbrapa kësaj ngjarje? Dua një opinion tënd, ke krijuar një ide, i njeh botën e besimit? Sipas meje mund të ketë dy alternativa. O është një devijim total, edhe mendor, por edhe psikologjik, por edhe fetar nëse të doni me këtyre dy zonjave, të këtyre tre zonjave, përfshirë dhe dy të tjera, ose kemi të bëjmë me një rast të një shfaqje të cilat nuk janë pak të vitet e fundit, të organizatave të cilat nuk kanë nevojë të regjistrohen as tek Komiteti Shtetëror për Kultet, as gjykatë, se mjafton interneti sot për të frekuentuar apo për të antarësuar në një organizatë pseudofetare, sataniste botërore dhe në cilat ti pastaj fillosh praktikosh rritet e tyre. Dhe keni Akilin, mund t'ju shpjegoj Akili se sa raste ka të tilla në Shqipëri. I njeh këto rrite, Kulla, i njeh këto rrite ti personalisht, ti kishe dëgjuar më përpara këto rrite? Po sigurisht që kam dëgjuar, kam qenë kryetari i kulteve, kam pasur debate të mëdha dhe me mikun tim tjetër Akilin kemi pasur debate për këtë çështje. Më fal, atëherë po Në çfarë grupimesh aderojnë njerëz që bëjnë këto rrite? Se duhet ketë një emër e tëra. Nuk ka një emër. Ta thash, ne kemi një net kushtetutës, pas cilit secili individ mund besoj Zotin në mënyrën se si do. Pse nuk janë denoncuar, thot Redi Shehu? Kush nuk i denoncoi Redi? Ne kemi një rast ku një vajzë shtukur për 1 vit e gjysmë, ka fshinjet, ka komshin, ka kushrinj, ka xhaxhallar, dajallar e tjerë tash nuk ka denoncuar në polici. Dhe më thonë mua që ka hyrë, nuk i lenin krynet të dhoma tani, nuk është e mundur kjo gjë. Që mes Tiranës, shtuket trupin, nuk mban erë gjithashtu dhe nuk hyn kush. Nuk ke prezencë të punonjësit social, nuk ke prezencë të themi të institucionit të bashkisë vendore aty, nuk ke prezencë të institucionit shëndetësor. Jam e qartë. Atëherë jam shumë me vonesë për publicitetin. Jo, unë do thoja vetëm diçka që nëse në neni 24 të Kushtetutës Shqipërisë thuhet që të gjitha, jo vetëm besimet, po edhe kultet fetare që nga të lejuara, atëherë ka ardhur koha që ndryshohet kushtetuta dhe neni 24 për këtë gjë, sepse ti nuk mund të lejosh që të vijë për shembull në Shqipëri porta e qellit. Kulti krijuar në vitet 70, ku njerëzit të veshur me rroba të errta i futën një grush me qetësues, bundet sa qesa në kokë dhe bën gjithë vetvrasje kolektive. Nuk mund të lejosh të vijë as kulti i tempullit të popullit, që është prapë krijuar në 70-ën Shtetet Bashkuara dhe u vran 918 veta në mënyrë masive. Domethënë, në qoftë se këto lloj sektesh hynë në Shqipëri, atëherë këtu ka ardhur momenti që do të ndryshohet ai neni kushtetutës, po ti vëm gjithë gishtin kokës, se kjo është një katrahur. Nuk mund të fshihemi mbas nenit 24 të kushtetutës dhe të themi që të gjithë këtu që janë të lirë edhe të besojnë çfarë të duan. E kupton? Kjo është absolutisht pasaj në anën tjetër të medaljes dhe bën absolutisht rrezikshme gjithë gjë. Zoti Kulla cilsoi diçka mjaft interesante,
që nëpërmjet internetit njerëzit krijojnë raporte dhe kontakte me botën mistike, me fet lindore dhe me fet satanike. Unë bëra një deklaratë emisionin e kësaj jave, emisionin e pashim këtu në studio, lidhur me kultet satanike që janë në veprimtari dhe veprojnë në Shqipëri. Mjafton të shikoni komentet e këtij emisioni në YouTube, ka satanist shqiptar aktiv, të cilët kanë komentuar gjatë kohës që kanë folur, e i keni në YouTube. Keni një rast tjetër që media, kolegë tuaj, e kanë deklaruar një rast 99% të ngjashëm me rastin e të ndjerave. Është i rasti një ish inxhiniere, e cila është izoluar në shtëpinë e saj, ka refuzuar të ha, deklaron që është pjesë e dëshmitarëve të Jehovait, edhe duket që jeta e saj po shkon drejt një kthim do ta diskutojmë. Shumë shkurt se duhet të kalojmë publicitet. Nëse është e vogël, nëse jo e kalojmë pas publicitetit. Okej, pas publicitet. E kalojmë që kesh minutazh në dur. Okej. Kalojmë në publicitet dhe rikthehemi të flasim. Do flasim për sekte tani. Ekzistojnë në Shqipëri, sa janë, a lejohen, a e ka fajnë kushtetuta që janë vendosur këtu, është shumë liberale. Publicitet dhe rikthehemi të flasim. Jemi pra te sektet, mënyra se si operojnë, sa janë, kush i lejon, kush i kontrollon. Shehu. Do thoya këtë që Shqipëria, domethënë ke parasysh, ka ardhur nga periudha postkomuniste, nga një sterilizim fetar i jashtëzakonshëm, dhe tani me një herë u bë efekti kundërt i saj, i hapjes pa filtr dhe pa kriter të çdo gjëje. Tani ne nuk mund ta krahasojmë Shqipërinë me Shtetet e Bashkuara që ka 300 vjet demokraci, dhe nuk mund të sjellim shembull në Shtetet e Bashkuara ku gjallojnë me qindra sekte, ku disa gjëra janë të caktuara qartë, ku liria dhe drejtat e religionit dhe komunitetet fetare me shtetin janë tikutek që me wall of separation të ndarë njëherë e mirë, ndërkohë që ne vimi në demokraci 30 vjeçare nga një sterilizim, nga një diktaturë ateiste, pa kuptuar mirë se si është religioni, ne u hapëm në të gjitha llojet e sekteve. Ky është problem, dhe tani ku dalim në situata të tilla. E kemi pasur në 2005, kemi pas në raste të tjerë, vazhdojmë të kemi rasti i fundit i kësaj zonjës inxhiniere, që do thotë që situatat të tilla na detyrojnë që të fillojmë dhe edhe si shoqëri civile, edhe si media, po edhe politika dhe komunitetet fetare. Po, duhet të filloj të kategorizoj, të kalibroj këto çështje. Si shkohet, si mund vazhdohet më kështu. Cila është çështja sipas teje? Sepse nëse zoti Kulla thotë, ka një pyetje që të elaborojmë, kuptohet. Pra, ke një nen kushtetutës i cili thotë, të gjithë janë të lirë, të besojnë, të ushtrojnë besimin. Po, besimin. Tani çështja është që besimet fetare regjistrohen, pastaj si kontrollohet? Po, besimet fetare në thelb janë besimet e cilat vinë nga historia. Pra kanë fituar legjitimitet historik. Besimet në përgjithësi janë besimet që dihen, që janë 3 monoteistët e mëdha, dhe pastaj vinë degët e tyre dhe pastaj sektet e tyre. Në këtë kuptim duhet që shteti spari, pastaj vetë komunitetet fetare të bëjnë të kalibrimin dhe kategorizimin që thamë. Sepse nuk do isha që edhe shteti të futej direkt të bënte këtë ndarjen. E para shteti është ignorant që është e fesë, ta themi këtë. Nuk ka edhe tagrin dhe nuk e ka tagrin për ta bërë këtë. Dhe është më tepër që një shtet si joni, që nuk ka një trashëgueshmëri demokratike që di të ndajë se ku është drejta e tij, jo, dhe ka rrezik që duke dhënë këtë atribut shtetit mund futet në territori që nuk takojnë dhe mund të kufizojë drejtat fetare. Por mundet që shteti të jap atribut komuniteteve fetare të mëdha, të cilat bartin mbi supet e tyre historinë mijëravjeçare të legjitimitetit besimit, për të përcaktuar se kush është e saktë dhe kush është e drejtë. Pra, në qoftë se shteti ka një marrëveshje ligjore me 5 komunitete fetare, që është një marrëdhënie serioze midis qytetarëve të këtij vendi që besojnë me shtetin shqiptar, atëherë mundet që shteti të delegojë komuniteteve të mëdha fetare për të bërë pikërisht kategorizimin dhe seleksionimin dhe në bashkëpunim me shtetin dhe vetë komunitetet fetare të arrihet një konkluzion për të parë se çfarë është e dobishme këtë vend dhe çfarë nuk është dobishme. Pra, në 24 kushtetutës është i drejtë, mundet, po unë besoj që në frymën e tij, pra janë gërm, ai flet për liritë bazike fetare, jo për atë që tha jo për deviacionet. Për lloj deviacionet. Dhe unë duhet ta pyes Kullën në fakt. Ta jap fjalën më një herë, doktor. Të tha dhe zoti Kulla, përveç anatimimit të panelit me fenomenin turi, që të them të drejtën nuk jam as pak dakord.
A i tha disa të vërteta të rëndësishme për mendimin tim, që kanë të bëjnë me këtë pjesën tjetër të diskutimit, që kam përshtypjen që po i largohemi gjithnjë më tepër duke u fokusuar tek sektet dhe prania e gjysmës së problemit. Më duhet të bëj një diversion tani, nëse më lejoni, dhe të sjell një rast që bën buj vetvrasje, jo një rast konkret, po kur ndodhin vetvrasje, gjithmonë ne fokusohemi tek çfarë ndodhi që ky person vrau veten. Vajzat e reja që bëjnë vetvrasje, sepse babai nuk e la të dilte me shoqet, sepse mori një notë të keqe, sepse nuk e di bashorti e fiu apo e goditi e tjerë. Ky është momenti që precipiton krizën dhe personi reagon në mënyrë impulsive. Por deri në këtë moment është ndërtuar një terren mjaft vulnerabël, ku individi është i gatshëm që t'i privoj vetes edhe gjën më të shtrenjtë që ka, që është jeta, në mënyrë që të mos vuaj aq sa po vuan. Sigurisht që nuk kemi informacion lidhur me jetën e këtyre personave, por mund të hipotetizojmë që janë individ të cilët përjetojnë brenda tyre një vujtje të vërtet psikologjike dhe sektet fetare, ideologjitë politike, lloj personash që duan të përfitojnë mbi to, mund të gjejnë një terren shumë pjellor për të marrë çfarë duan prej tyre. Pra, është rëndësishme që të fokusohemi edhe të kjo pjesa tjetër e diskutimit. Dhe zoti Kulla tha që është e pafalshme për mendimin tim që këto individ nuk kanë marrë asnjë mbështetje të mëparshme përveç momentit nuk do thoja depresionit, po atij momentit të shërbimit të shëndetit mendor, nuk ka shkaktuar asnjë merak në shërbimet sociale, tek policimin në komunitet, tek institucionet të tjera. Një familje rregull që nuk ka pasur nevojë për asgjë nga ana tjetër, nuk ka patur probleme ekonomike. Kishte premuar që vinte një herë e rënd. Si ka mundësi që kjo nuk ka shkaktuar alarmim në komunitet apo në autoritetet? Mungesa e pranisë së këtyre qytetarëve në komunitet. Mungesa e pranisë është shoqëruar me praninë e erës së rëndë. Ky është një problem të mëdha që ne kemi në modernitet, është dekonstruksioni i sensit komunitar. Edhe pak se nuk përfunduam të sektet, duhet të dëgjoj edhe njëri Lirë Kullën. Zoti Kulla, po flistim pra që një nga mundësit the që këto zonja kanë patur problemet e tyre me psikoza, problemet emocionale, psikologjike, psiqike. Varianti tjetër the mund të kenë qenë të manipuluara, apo jo? Unë mendoj janë të dyja. Janë të dyja. Doktori mendon që janë të dyja. Në dijenin tënde, operojnë në Shqipëri grupimet të tilla misterioze që manipulojnë qytetarët të ndryshëm nëpërmjet këtyre metodave? Dhe cili është qëllimi final? Është prona, është indoktrinimi, është çfarë? Duhet të kuptojmë diçka, që kemi të bëjmë me fenomene global. Një organizatë fetare e vogël në Shqipëri nuk do të thotë që është një organizatë fetare e vogël në botë. Dhe në përmjet internetit është shumë kollaj që të bësh pjesë edhe e dogmës së tyre, edhe organizimit të tyre. Ne kemi një problem të madh në Shqipëri, që çështjet e besimit, të cilat janë çështje dogme, i shohim me ato që ka na kalon komunizmi, me ateizëm, me mohim. Dhe kjo pastaj bën që X njerëz të cilët devijojnë, ne nuk i kuptojmë. Dhe rasti konkret, pse po flisnim më përpara për edukimin fetar. Kush do ta bëjë edukimin fetar në shkolla jemi? Prandaj përdor atë batutën e turit më përpara. Duhet një bashkëpunim shumë më i madh mes të gjithë organizatave fetare, të mëdha dhe të vogla dhe pjesës sociale të Shqipërisë. Patjetër, por rikthehemi tek faktet, të cilat i njeh mirë edhe për shkak të kaluarës tënde si Komitetit të kulteve, po edhe një njeri që e njeh shumë mirë terrenin në Shqipëri. Pra i kthem edhe një herë pyetjes, në dijenin tënde, a ekzistojnë grupime të tilla misterioze në Shqipëri? Ja u thash, mund të ekzistojnë, por nuk janë vetëm pjesë e Shqipërisë, janë pjesë globale. Organizatat të cilat janë të regjistruara në Shqipëri, ato dihet kush janë,
madje për shkak të ngjarjeve të 2005-s ku ka pas vetvrasje për fëmijët atëherë që mendojnë që janë të përfshirë organizata fetare në vend, ka patur dhe një hetim të posaçëm me asistencë ndërkombëtare nga qeveria e saj kohe u emërua zëvendës ministrit Recis në krye të një grupi i cili do të shqyrtonte të gjithë veprimtarinë fetare në vend dhe nga prokuroria dhe organet hetimore policore. Ndaj unë që është me rëndësi shumë të madhe që sot prokurori i çështjes, cilin unë e njoh dhe është njëri shumë serioz, bashkë me policinë, të shkojnë dhe të hapin dosjet e asaj kohe dhe të çojnë cilat ishin përfundimet dhe çfarë lidhje mund të ketë sot. Patjetër. Gjithsesi e rëndësishme të nënvizojmë që sipas hetimeve në familje nuk u gjetën smartphone ose modem interneti, pra nuk është se përdori teknologjia. Sipas hetimeve dhe sendeve që ka mbledhur policia në shtëpi. E një falni, kompjuterin që ose rikthehemi dhe një herë në filmimet që ka bërë. Po nuk ishte... Kompjuterin e kështë të thonë. Po, nuk ishte në punë. Po, shiko, nga dëshmitarët, okular, kanë dëshmuar në media, që ka pas njerëz veshur me kostume dhe me çanta që shkonin atje deri një muaj përpara. Po, them, ka qenë me internet indoktrinimi apo ka më tepër mundësi që ka për të kuptuar, pra, operojnë në terren në Shqipëri, operojnë në përmjet online-it. Të gjitha organizatat që përmendin pak më përpara. Më fal, edhe një herë Kulla, më fal, pastor, lutem, jo gjithë bashkë. Po. Kulla. Të gjitha organizatat ekzistojnë dhe kanë qendër në Tiranë. Mormonët kanë qendër në Tiranë që quhet Kisha e Shenjtorëve të Ditëve të Fundit. Dëshmitarët e Jehovait kanë qendër në Tiranë dhe në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Unë kam të shumë miq, mormonë dhe dëshmitar të Jehovait. Bahai e ka qendrën e tyre në krah të Hotel Tiranës. Mos gaboj, vazhdon të ketë atje apo jo, nuk e di. Dhe të gjitha këto organizatat e tjera për cilat unë nuk kam vlerësim negativ për punën e tyre, përkundrazi, unë mendoj që bëjmë gabim shumë të madh nga i etiketimit fajtor pa u analizuar faktet. Po, ajo është detyrë e prokurorisë, ne nuk po vëmë gishtin, ne rendisim faktet dhe bëjmë analiza. Sikundër tha i japëm një vajzave, problemi është droga dhe protestantët, mua më erdhi për të qenë sepse protestanti më i vjetër që njoh, shoku më i vjetër është Akili, domethënë. Nuk e kam parë kur Akilin, as kur bënin 5 minutje bashkë, as sot që është klerik i njohur si njeri të rrezikshëm. Përkundrazi, kam parë si një edukator, sepse një klerik është edukator. Dhe fakti që nuk shkojnë shkollat dhe institucionet shtetërore apo institucionet sociale tek X familjet dhe bëjnë klerikët, kjo i bën organizatat e klerik diçka shumë të rëndësishme. E qartë, e kuptoj. Unë mendoj që ka nevojë për një veprim ndryshe nga ai deri tani në raport me situatën në Shqipëri, për shkak se edhe pas 15-20 vjetësh ka ndryshuar shumë edhe Shqipëria. Prandaj mendoj që ka nevojë që të ketë, me që jemi tek këto ai opetës, ka nevojë që të ketë një regjistrim kombëtar të gjithë organizatave fetare. Ka nevojë që të ketë një akses te database i tyre tek aktivitetet, temat sociale, kishat e shtrira apo po janë të regjistruara, pra, janë të regjistruara 600, më shumë se sa kaq duhet regjistrohen? Diçka e cila të ketë edhe duke ruajtur dhënat personale, mund të ishte zoti Dervishi për shembull sot në studion tuaj, edhe duke ruajtur dhënat personale, po edhe duke pasur drejtën e aksesit drejt për drejt në informacionet e tyre. Jo, problemi është ky, Ilir, problemi është ky, ata që nuk janë regjistruar se mekanizmat ekzistojnë, do të thotë që nuk duan të regjistrohen. Ky është problemi, mendoj. Jo, ata nuk të regjistruar, shteti duhet bëjë diçka tjetër, duhet marrë të gjitha dhënat që ka në gjykata, bashkë me dhënat që ka te Komiteti Shtetëror për Kultet, bashkë me dhënat që ka Policia e Shtetit që lëshon lejët e qëndrimit për qytetarët e huaj, dhe t'i hedhin të gjithë në një database, të kenë një konsult vazhdueshëm dhe të kryejnë gjitha dhënat dhe të thonë ku ka rrezik maksimal. Duhet të monitoroj kushtetutshmërinë e tyre. Se kjo është problemi. Apo dogmatik, apo ku këto organizata fetare realisht janë pjesë e qartë, ka të drejtat e Redi që thotë që duhet kontrolluar nëpërmjet respektimit të kushtetutës, pra, sepse kushtetutshmërinë e tyre, shteti kontrollon kushtetutshmërinë e tyre. Nëse janë në përputhje me kushtetutën, atëherë në rregull, por nëse ka shmangje, atëherë të bën subjekt i hetimit apo subjekt i masave të caktuara. Ka një problem këtu sepse organizatat fetare në agresivitetin e tyre janë pasiv, pra ka një lloj
qasje pasiv-agresive. Pra, e gjithë agresiviteti, qoftë edhe atyre, le themi, sekteve apo kulteve të cilët janë shumë agresiv, në rast se mendojmë thellë, pra, janë shumë intruziv, është i mbështjell, i shoqërosur me fjalë të bukura, fjalë të mira, fjalë hyjnore, dhe kjo e bën të vështirë, le të themi, këtë diskutim. Dhe prandaj është e rëndësishme ajo që tha dhe zoti Redi, që është rëndësishme për të parë kushtetueshmërinë e këtyre organizatave dhe për të përcaktuar indikatorë të hollësishëm nëse këto janë brenda asaj që kushtetuta përcakton apo jo. Parametrave standardeve të lirisë njeriu të detajuar mbasi një komisioni posaçëm që merret me trajtimin kjo është mundur për këtë duhet të dëgjoj edhe Antiborën. Jo, përpara, vetëm thjesht për të shtuar atë që tha zoti Kulla. Kushtetuta është një dimension shumë i rëndësishëm, por mbase kërkohet një komision i posaçëm me klerik edhe me individ të cilët janë të specializuar për të kuptuar psikën njerëzore dhe për të kuptuar edhe ku manipulohet. Pra, cilat janë dimensionet e psikës që manipulohen në raste si këto. Mirë po, unë do ta çoj diskursin pak më larg. Do të ketë një psikiatër. Jo vetëm organizatat, jo vetëm sektet, jo vetëm kultet, por ka individ që nuk janë të regjistruar, ushtrojnë një vrimtari aktive në internet. Në emisionin e fundit që ne kemi pas bashkë ditën e hënë, vetëm në videot e shkurtra kur unë kam folur, ke mbi 33 komente nga satanistë, të cilët komunikojnë. Ju i njihni si, unë nuk e di si identifikoni personalisht, unë nuk e njoh personalisht. Si identifikoni që janë satanistë? Po shiko, teksti që shkruhet, tekst dokument, ata më njëherë identifikojnë veten e tyre si idhtar të satanit. Po pse çfarë thon? Nuk kam re. Thonë që ekzorcizmi nuk flasin për ekzorcizmin, flasin për pushtetin e errësirës, flasin për pushtetin e satanit. Në Shqipëri ka satanistë të cilët ushtrojnë vërmëndarinë e tyre. Në Shqipëri, si kundër në gjithë botën, në Shqipëri ke magjistar, ke okultist, pra ke magjistar dhe njerëz që shkojnë rëndom në për magjistar me idenë që do shkojnë për të marrë mjekimin, për të marrë shërimin. Më kuptoni absurdi i madh dhe atë kërkojnë njerëzit dhe duhet të ofrojmë një alternativë. Feja në përballje, sekond se do bëjmë një ndarje të madhe këtu. Feja e organizuar në përballje me okultizmin apo magjistarët apo satanistët janë dy botë krejtësisht të ndryshme. Ashtu si kundër nga Monsinjor Frendo edhe nga gjithë klerikët është komunikuar që vetvrasja është e barabartë me vrasje dhe Kisha e Krishterë institucionalizon jetën dhe jo vrasjen. Shpëtimi ose shëlbimi i shpirtit nuk merret nëpërmjet sakrificave të mëdha, agjerimeve, vuajtjeve edhe përvuajtshmërisë. Merret si një dhuratë që ofrohet nga vepra e madhe e dashurisë hyjnore të Zotit nëpërmjet Krishtit në kryq. Pra është dhuratë që merret nëpërmjet besimit. Dhe pra janë dy botë krejtësisht të ndryshme. Por për aq sa në këto 3 dekada postkomuniste ne ndërtojmë një diskurs ku shumica më e madhe e opinionit publik nuk bën dot dallimi midis fesë organizuar, sekteve, kulteve, organizatave sataniste, magjistarëve e tjerë, neve na duhet që ta risjellim dhe ta rikthejmë diskutimin në këtë dimension. Është një ndërhyrje vogël shumë e rëndësishme, sepse çka ka ndodhur? Gjatë këtyre 3 dekadave, feja e ka parë veten duke luftuar me bryla në hapësirën publike për shkak të presionit të madh të sekularizmit, të shoqërisë etj, të politikës etj dhe ka dash është detyruar të mbijetojë, është detyruar që të mbijetojë atje. Kështu që duke u mbietuar, ne çka kemi bërë? Kemi dëmtuar ndoshta një ndër digat kryesore që mund të pengonte për hapjen e sekteve apo deformimeve të saj natyre. Pra ja ku dalemi që sot për një normalizim të çështjeve të fesë, duhet që fetë kryesore të normalizohen, të mbështeten. Po, të jenë aktore kryesore dhe të kenë dhe hapësirën e tyre publike. Edhe në pastrimin në hapësirën publike. Andi Bora. Dhe të gjitha fetë kanë Andi Bora. E kanë, domethënë, do shikojmë një letër tjetër në dorë. Atere, duhet në i predikim tjetër imin. Të lutem më zbrit letrën e prituar se e kërkon pastori. Shive, do të kërkoja nëse është e mundur, atë letrën me shënime në fund të emisionit. Sigurisht. Unë kam bërë 2 kopje. Do të arruaj me shumë dëshirë. Patjetër. Atëherë, unë këtu kam edhe ditarin të shkruar nga Nisa dhe sigurisht duket në të një gjendje vështirë emocionale.
Shkruhet e hënë, data 31 tetor 2009, bëhet fjalë për periudhën këto pas e kishin ardhur në Tiranë si familje. Jam në kohë për perëndimin, kisha frikë se mos e kisha humbur, por më bëhet qefi që ai është përballë meje. Pikërisht në këto momente një pjesë të diellit e mbuloi një re, tani e mbuloi të gjithin. Sa keq, por përsëri duket bukur. Dielli po mundohet t'i bëj bisht, avash po arrin t'ja dal. Unë po dëgjoja ca këngë të cilat janë të përmetit, të them të drejtën vetëm ato më hynë në sy dhe në zemër. Të kujtoja gurin tim, kishën, motra dhe vëllezërit e mi, rrugun nga bënin vrap. Më ka marrë malli shumë, sikur të kisha mundësi, do të shkoja që tani në përmet. Dua që një ditë një të ardhë me Zoti të më kthej atje dhe të shërbej për të. Shpresoj, as mami, as Blerta s'kan ardhur dhe unë jam mërzitur shumë. S'kam çfarë të bëj përveç të mësuarit. Dua që të shkoj për Krishtlindje në përmet. E kam dëshiruar shumë, por nuk e di, meqense do të jetë e mundur. Kemi plane të tjera dhe lutem Zotit që t'i realizoj ato. Pra, ky ishte domethënë një gjendje emocionale e Anisës, të ndjerës tashmë. Edhe njerë në vitin, çfarë viti ishte? Atër është 2009, 31 tetor 2009. Një copë jete normale që prej të cilës nuk dikton asgjë. Një shpirt absolutisht bukur, që tjetër. Ka dhe poezi. Absolutisht, është që bukur edhe... Tregon që kanë qenë njerëz normale. Po shikon se sa interesante, ne gjithë mbajmë një instrument dora, ky sylulaps, që ka logon në emisionit, mund të jetë një instrument i cili do të shkruajë një poezi fantastike jete, poezi dashurie, por fatkeqësisht mund përdoret dhe për të nënshkruar një akt vetvrasje. Kështu edhe fuqia e shkrimit shenjtë, Biblës, mund përdoret për të ndërtuar dhe për të konstruktuar jetën, mund të përdoret për të kulturalizuar virtyte, por nëse nxjerr pasazhe të saktuara për të ndërtuar mbi to një ideologji të rreme, të gabuar, natyrisht çon në vdekje. Pra Anisa flet për përmetin, flet për kishën e vet, për mallin, për vendlindjen. Dhe kam dhe dy gjëra tjera. Atëherë kemi dhe një pjesë tjetër të shkruar e cila mban një tjetër datë, është e paqartë nëse është 31 i pari 2009 dhe shkruan. Tani në këto momente po mësoj historinë, që në fakt s'më mësohet fare. Blertën e kam në krah dhe po më buzëqesh. Sa optimiste që është kjo vajzë më bëhet qefi. Pra, e cilëson motrën e vetë optimiste. Pra, Blerta është vajzë të cilat tashmë në mos gabojnë 2009. Shumë normale dhe janë deformuar. Kam dhe një foto shumë interesante. Ndoshta, okej, do ta nxjerrim këtë. Te kamera tjetër mund të na ndihmojë regjia. Kjo është fotoja e babait. Po e kaloj shpejt, ndërsa këtu është fotoja të cilat vajzat tentonin pra ta vizatonin. A, ta pikturoni baban, të bënin një piktur të babait të tyre, kuptoj. Do më thënë, ka një gjendje emocionale të vështirë. Ka një gjendje emocionale të vështirë, ja, të gjendë doktorin. Reflektojnë edhe tek ditaret i përditshme, le themi të atyre, por edhe tek këto vizatime. Nga ato që ta lexove ti nuk duket në një gjendje emocionale vështirë, përkundra si duket një gjendje normale të njerëzisht normal. Në momentin që ajo thotë që unë dua të rikthehem përsëri në përmet, se nuk më rrihet tu, dua të shkoj atje ti shërbej. Po dakord, kjo nuk është një gjendje vështirë, kushdo që largohet nga vetlindja do të kthehet. Gjithë duan. Nuk ka asnjë çudi, nuk është asnjë indicie që nuk çon askund apo jo. Edhe fakti që në atë periudhë për cilën ju bëni fjalë, pra vitit 2009, janë 11 vjet përpara dhe mosha e tyre është e tillë që mosha e shpërthimit të psikozave kryesisht është mosha nga 18 deri në 30 vjeç. Pra, në një farë mënyre, jo domosdoshmërisht gjëja është shumë e qartë. Ka filluar aty, pra nuk ka filluar aty. Mund të ketë një terren të vështirë emocional, mbi të cilën pastaj mund të mbinë indoktrinime të tilla, të cilat e shpërthejnë, e bëjnë të shpërthejnë. Se më lexon pasazhe vetëm të 2009-s. Për doktorin, meqense doktori është edhe kjo foto doktor, regjia mund ta ndihmojë te kamera tjetër. E shikoj. Është kjo pemë. Nuk e di nëse e vëre është një shelg, kam përshtypjen, apo një pemë... është një pemë, por komplet e zhgarravitur, le të themi kështu. Tregon një gjë emocionale këtë doktor. Nuk e di, kjo nuk ka video, ishte një copë letër të cilën unë arrita ta filmoja. Çfarë tregon kjo? Sigurisht që mund të tregoj një gjendje emocionale goxha të rënduar, do thoja. Ka një element depresiv brenda saj dhe fakti që dikush shpërthen në psikoz nuk do të thotë që gjendja emocionale, pra humori i këtij personi nuk është i rënë, por depresioni dhe humori i rënë jo domosdoshmërisht çon në këtë përfundim që ne kemi parë.
Të desha të them unë më përpara, pra nuk po mohoja të vërteta që ju keni zbuluar dhe si pastor Akili gjithashtu ju më përgëzoj për profesionalizmin dhe interpretimin e gjithë tyre provave që keni gjetur. Gjithsesi doja të ndaloja tek fotot e babait, sepse patëm një diskutim me pastorin. Figura atërore është figurë shumë e rëndësishme për çdo fëmijë dhe mungesa e kësaj figure apo anormaliteti që mund të përcjellë një figurë e tillë ka një ndikim shumë të madh tek fëmijët dhe tek mënyra se si disa aspekte apo disa tipare të personalitetit mund të zhvillohen në të ardhmen. Unë nuk di shumë mbi historinë e vajzave kur e kanë humbur babain e tyre dhe në ç'mënyrë mënyrë e kanë humbur. Kam përshtypjen ka pasur një vetvrasje. Vetvrasje. Dhe në ç'periudhë? Nuk jam i qartë për vitin, nëse ka parasysh Antibora të më thot vitin. Duke qenë rreth diku te 16 vjet më parë. 2004-2005, diçka tillë është periudha. Sigurisht që ka një, kjo e pasuron jashtëzakonisht shumë terrenin për të pasur një vetvrasje brenda trullit familjar ku janë rritur këto fëmijë. E kuptoj. Andi edhe një pyetje tjetër kisha. Pra ti po lexoni ditar të 2009-s. Pse vetëm 2009-ën apo vetëm këto faqe janë gjetur në shtëpi? Vazhdon në vitet më pas? Vazhdojnë sigurisht. Nuk e di nëse do mundem tani ta gjej, po kam edhe një vazhdon me shkrimin e psalmeve, le të themi, nëse quhen psalme, pastor Akili mund të më korrigjoj. Me citime, domethënë dhe nga Bibla, të cilat kanë vazhduar edhe në maj të vitit 2019, praktikisht rreth 2 muaj pas vdekjes Anisës. Dhe këto si duket i ka shkruar Blerta, po do të më duhet vetëm pak kohë sa ta gjej nëse do të jetë e mundur. E çuditshme apo normal fakti që me të gjitha të situatë Blerta gjen kohë mban dëshnime, dikush mund të përgjigjet për të mjeku histori. Bëhet fjalë për një periudhë. Absurdi ndoshta është kaq i madh gjithë ngjarjen. Që ka lidhje me atë që thash unë pak më përpara. Domethënë kemi të bëjmë me njerëz absolutisht normal dhe që grupe kriminale, trushplarse, ekstremiste i gjejnë ato si predator. Në emisionin e kaluar nuk e mbaj mend mirë nëse Anila kishte zbuluar që tokat e tyre ishin shitur një prej sekteve fetare apo jo. Kështu që në qoftë se kjo është e vërtet, pastaj sigurisht që ka një norvegjeze, nuk e di sa e saktë është, po kështu thoshte. Mund të jetë një indicje, edhe që mund të jetë përsëri që të vlerësohet nga prokuroria, po e gjithë kjo sjellje kriminale, pa diskutim që ka një arsye nga mbrapa, se nuk e përdorin IQ-n që e kanë kaq të larta njerëz vetëm që të bëjnë ty dhe mua të vrasësh veten, se nuk fitojnë absolutisht asnjë gjë. Kjo gjithmonë më mbrapa ka absolutisht fitimet e veta. Edhe kjo ka lidhje drejt për së drejti me ato që thash pak më përpara. Nuk kam absolutisht asnjë gjë edhe me futjen e lëndës së besimeve fetare në shkolla. Pavarësisht se ne kemi një shkollë laike. Po nuk i bën keq, mendoj unë, Shqipërisë, që të ketë një lëndë ku njerëzit të kuptojnë se në fund fare edhe feja e është gjëja që na bën, ne të mësojmë të drejtën nga e gabuara. Çfarë lloj prej këtyre 5 besimeve fetare që janë aktualisht në marrëveshje me shtetin shqiptar. Por mendimi kritik është absolutisht një nga gjërat më të rëndësishme, sepse në ditët e sotme, nëse fëmijët nuk i pajisim dhe këtë që duhet ta bëj absolutisht shkolla, nuk mund ta bëj vetëm prindi. Ke prindër që janë iliteral, nuk çfarë mendimi kritik do t'i rrisja i fëmijës. Po shkolla absolutisht duhet ta ketë këtë një gjë totalisht primare, sepse vetëm kjo pasaj mundet të bëj ty të gatshëm për dalluar pjesën. Jo me dogma, po thotë, mos jetë skematik me dogma. Nuk u flas për besimin. Për shembull, Redi, të ta jap si shembull. Jo, nuk u flas për këtë. Unë them, kur ti je një njeri i formuar dhe je një fëmijë, që për çfarë do lloj gjëje ke mendimin tënd kritik, dhe pavarësisht se mësuesja të thotë që kjo është kështu, ka edhe një teori, mendoj unë, që mund të jetë totalisht kundër e kësaj mësuese. Me këto dua të them që në ditët e sotme, në ditët e sotme, mësuesja e moderne dhe e updateuar, në fakt ty nuk të vë vetëm përpara një teorie, po të thotë
që është kjo teori që në fakt sulmohet ose kundërshtohet nga teori XY Z etj. Kur ti fëmijën, më lë ta mbaroj lutem. Kur ti në fakt e vë fëmijën. Nuk është tepër mendimi kritik. Jo, kur ti e vë fëmijën përpara këtyre gjërave, pastaj fëmia, pa diskutim që e para një që kupton një botë kuptim shumë të gjerë, po ndërkohë i zhvillohet sensi i tij për të kuptuar që kush është mënyra e duhur. Një nga arsyet për shembull kur flisnim atëherë për ligjin e mediave në Shqipëri, që donte të miratonte parlamenti. Pse thonim që nuk duhet të ketë një ligj të tillë, edhe nuk duhet vi nga qeveria? Se kjo realizohet me edukimin literal të rinjve në shumicën e botës zhvilluar, nuk bëhet me ligje, po bëhet me zhvillimin kritik të rinjve. Ta mora si shumë shumë e rëndësishme, por duhet të thënë diçka. Po, të tema jemi. Shumë e rëndësishme, por duhet të thënë diçka. Nuk është shkolla ajo që e ngjiz mendimin kritik. Mendimi kritik lind brenda familjes. Sa ndjen fëmijët të lirë që në hapat e para të jetës së tyre për të reaguar ndaj autoritetit prindëror dhe çfarë përgjigje marrin mbas këtij reagimi. E shikon që dolëm nga tema, do rikthehemi tek sektet, mundësia e manipulimit, mundësia që ngjarje të tilla të ketë akoma. Publicitet e rikthehemi. Rikthehemi në studio, shumë shkurt dua Andi Borën, i cili ka gjetur një dëshmi të 2019-s, maj 2019, 2 muaj përpara. Te kamera tjetër mund të shohim që është e datës 5 maj 2019. Dhe për të lexuar, pra është 2 muaj mas vdekjes Anisës. Thësh pra kjo është komplet letra, cilën nuk kam me pika. Regjia na ndihmon. Atëherë për të lexuar thuhet fjalët e urta, vlera e diturisë kapitulli 8, pika 12. Unë dituria arri me maturinë dhe e gjej dijen time tek meditimi. Pika 13. Frika e Zotit është të urresh të keqen, kryelartësinë, arrogancën, fjalën e keqe dhe gjuhën e çoroditur. Pika 14. Mua më takon mendimi dhe dituria e vërtet. Unë jam zgjuarësia, mua më përket forca. Ftesë diturisë kapitulli 9, pika 4. Ai që është budallat vi këtu, ati që i mungon, gjykimi i thot, eja hani nga buka ime dhe pini nga vera që kam përzier. Më thënë janë, nuk e di, pastori Akili nga dimon. Pastori mund të edhe pak dritë. Mua më impresionon fakti që vajzat kanë lexu, këto janë pasazhe nga Bibla, nga libri i fjalëve të urta të Solomonit. Është një libër i tërë që pason librin e psalmeve. Po si mund ta lidhim mbas janë 2 muaj mbasi ka vdekur Anisa, pastor. Si mund bëjmë një lidhje, çfarë në kuptojnë këto fjalë të urta në një gjendje që kanë qenë? Po shikoj, njeriu kërkon ngushtëllim për shpirtin. Fjalët e urta, psalmet, sjellin ngushtëllim për psikën, për shpirtin njerëzor. Vajzat në këto momente dhe pasi motra ka vdekur, ato kanë besuar, pra krejtësisht në marrëzi, në gabim, në falsitet doktrinor, kanë besuar që motrën me agjërimet dhe me qëndrueshmërinë e tyre tek shkrimi do ta ringjallin, do ta kthejnë sërish në jetë. Pra, kjo është arsyeja që ato kanë lexuar dhe kanë kopjuar me shkrim dore shkrimet e testamentit. Pasi ato kanë menduar që nëpërmjet një pune të mundimshme do të arrin ta fitojnë ringjalljen ose parajsën. Pra, është krejtësisht e kundërta e dhuratës që Zoti bën njerëzve. Andi, faleminderit. Unë dua të shikoj pak kronikën e Anila Hoxhës. Ka qenë një lajm i parë i orës 19:30 në lajmin e Top Channel mbrëm, i cili solli një realitet tjetër, i cili tregon kronikë e cila tregon që ky nuk është një rast sporadik dhe ndoshta i vetmuar. Ta shohim. Mbas ngjarjes së kombinatit që ka prekur të paimagjinueshmen, banorët e një pallati këtu në Tiranë kanë njoftuar policinë në numrin pa pagesë, duke vënë në dieni se një grua tjetër, e cila jeton një kat më lart, ka ndërprer ushqimin dhe nuk del më nga shtëpia. Mora 129. 129 për 7 minuta e ka pru njerëzit këtu. Çfarë grupi ka frekuentuar? Sekti nuk e di. Që me gredana që janë, me thonë që janë me jovaj. Dhi kokra mandarina në dhit ham, edhe dhi fije patatin, edhe një qik ndjasë. Edhe ujë. Këto ka hangër aje që 3 muj. Po pse? Nuk më hatët. Ky është rrëfimi i nënës së Vjollcës.
një inxhiniere ndërtimi e cila darkoi për herë të fundit natën e vitit të ri, dhe më pas me argumentin se kishte shqetësime shëndetësore në stomak. Ajo refuzoi ushqimin. E bindur në fjalën e të bijës, e moshuara insiston se vjollca është sëmur, megjithëse shton se 3 vite më parë, familja ja ndaloi të frekuentonte një grupim fetar. Ka që janë 10 vjetë. E në preu, para 3 vite? Po, e dhe pe janë dhe preva antash. Do të i thashun me këto, Gruaja kujton se një vit më parë, 2 persona deshën të atakojnë, por ajo i refuzoi. Ato ishin me pantalona blu edhe me këmishë të arë. E shtrirë në krevat vjollca këmbgul se është sëmur, ndaj nuk ushqehet, dhe se pas njoftimit, policia i kontrolloi shtëpinë dhe madje e çuan edhe në spital. Çfarë ndodhi që nuk e leu ushqimin? Po si, ku e kuptove ti që kishte problem shëndetësor? Jam shumë e sigurt, është problem mjekësor, jam shumë e sigurt. A je me dëshmitar dhe jo vajnë? Jam smur, po ato persona vazhdojnë me kërkojnë, më thonë vazhdojnë, ato janë të interesuar, sepse mohabeti im në një mënyrë ka marrë zgjidhje. Çfarë problemi kishe ti që prisi zgjidhje? Që prisi zgjidhje, që të arria një besim, me ata persona të arria besimin tim. E arrite? Besimi im në një mënyrë është përhapur, tash ka ngelur të ata persona se unë ndi vetëm shumë të sumur. Unë hyra se pa diçka të vërtet në besimin e tyre, jo plotësisht në atë besimin e plot që ato kishin, sepse ato besojnë në një farë ringjallje të vërtet. Jo vetëm ringjallje frymore, por një ringjallje e vërtet. Një ringjallje vërtet. Ti beson të ringjallja? Besoj. Që kthehesh bashkë me trupin sërish? Po kthehesh, po në një trup të përjetshëm, po. Sipas një burimi të Top Channel, ky rast është referuar në prokurori, që do të vlerësojë nëse gruaja është vërtet sëmur, apo po përdori justifikime për të bindur të afërmit se nuk ka motive të tjera, që i di në fakt vetëm ajo. Minuta e parë që kërkoj fjalën ti do flisni, po? Po, ishte kjo pyetje fundit nëse gruaja është vërtet sëmur. Unë nuk besoj që ka shumë vend tu për të hamendësuar. Gruaja është e sëmur, pastaj se çfarë sëmundje ka, kjo është për të përcaktuar. Po është e sëmur qoftë trupi i saj, qoftë mendja e saj, mund të jetë njëra apo tjetra, dhe ka nevojë që në këtë situatë ky person të trajtohet në mënyrë të detyrueshme, të ushqehet në mënyrë të detyrueshme dhe të trajtohet në mënyrë të detyrueshme. Janë 2 momente në ligjin për shëndetin mendor, të cilat e përcaktojnë trajtimin e detyrueshëm, kur personi është i rrezikshëm për veten apo për të tjerët. Dhe ky rast përbën një nga ato. Nuk ka nevojë për kulumtime shumë të mëdha nga prokuroria në lidhje me këtë gjë, sepse kemi qartësisht një moment vetë dëmtimi. Gjë që i duket edhe në gishtat e saj, i ka të gjakosura, është një vetë mutilim i pjesëve të caktuara të trupit, por mos ushqyerja është, le themi, mjeti i saj vetvrasës në këtë rast. Në rast se ka probleme të stomakut, sigurisht që gjërat do kishin avancuar në shumë më shpejt se sa kaq. Patjetër, do shkonte në spital, do ishte në trajtime. Pastor, tregon kjo histori që rasti i kombinatit mund mos jetë një rast i izoluar? Absolutisht nuk është rast i izoluar, më duket një kopje e rastit të kombinatit. Më duket sikur është një histori e përsëritur, një mesazh shumë të shkurtër do doja që... Këto burrat me kollare, këmisht bardh... Po këto burra me kollare, këmisht bardh, pak a shumë janë personazhe që ne nuk i njohim me emra, po personazhe të njohur ne shikojmë në qytet, në çdo qytet të Shqipërisë, njerëz të veshur bukur, mirë, me estetik së jashtëm. Çfarë janë këta? Po jemi mësuar të shohim si dëshmitar të Jehovait ose mormon, por në këtë rast ne nuk e dim se a janë këta apo jo, në rastin e gruas, se nuk mund t'i vëmë emra. Por çfarë dua t'ju them audiencës televizive sot, është pikërisht ky moment, largoni nga njerëzit sektar, të cilët ju mësojnë izolimin, mbylljen, si një ceremoni fetare, pasi një element jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm i komuniteteve fetare për të ushtruar praktikën e besimit është jo izolimi, po përbashkësia, elementi festiv, elementi komunitar. Komunitetet fetare takojnë 3-4 herë në takimet e tyre masive publike me besimtarët. Në izolimi dhe në dimensionin psikologjik është i dëmshëm. E jo më për të ushtruar praktikën e besimit në mënyrë autodidakte dhe duke qenë indikuar nga praktika sektare, praktika okultiste, praktika obskurantiste që vijnë nga errësira. Shpirti është i pavdekshëm. Shpirti do të vijojë udhëtimin e tij dhe pasi njeriu do të vdes,
Në botën njerëzore, në udhëtimin tonë njerëzor, trupin e do ta lëm pas. Ky trup nuk do të ringjallet më. Pra janë pralla dhe janë spekulime, idet se ky trup fizik do të ringjallet qoftë dhe përmes mundimeve të mëdha. Trupi do të qëndrojë pas. Shpirti është i pavdekshëm dhe do të hyjë në portat e përjetësisë së Zotit ditën që Zoti e ka caktuar për gjithë. Por neve duhet kemi parasysh që kemi nevojë për të thënë disa të vërteta sonde. Zoti është Zoti i jetës, Zoti është Zoti i dashurisë. Duhet ta themi këtë, Eni, duhet ta themi këtë. Ose bëjmë një predikim. Pasi ka, nuk është predikim. Nuk është predikim. Tani, ne do vim te kisha jote të dëgjojmë. Tani, ky mision nuk ka këtë qëllim. Më nxorët sot nëpërmjet gazetarit tuaj profesionist një predikim timin të vitit 2006. A dini se çfarë teme është ai predikim? Të shkruar nga vajzat, të cilat kanë asistuar Tema e predikimit është nga perlat e historisë së krishterimit botror, pa ndryshueshmëria e Zotit. Në krishterim, judaizëm dhe në islam, Zoti shpallet si një Zot që nuk ndryshon. Të gjithë ne jemi subjekte ndryshueshmërie. Një Zot që nuk ndryshon në cilësinë e jetës, në cilësinë e dashurisë, në cilësinë e shenjtërisë së tij. E natyrisht, edhe në doktrinën e tij, të cilën ai e shpall që nga Mojsiu dhe thotë, ti nuk duhet vrasesh. Edhe këtu nuk kuptojmë dhe vetë vrasim. Okej. Dhe ky është mesazhi i rëndësishëm për çdo besimtar. Po unë dua të kthehem tek rasti konkret i dëshmisë fundit marrë nga Nila Hoxha dhe çfarë tregon. Një pyetje për gjithë dhe më duhet ta mbyll. Mund të kishim bërë edhe një plotësim të predikimit pastorit, disa predikime tjera nëse është domosdoshme, por nuk është fare ky qëllimi gjithsesi. Të gjitha besimet monoteiste, përfshirë dhe Islamin, e kanë të sankcionuar jetën e njeriu si gjë më të shenjtë dhe më të rëndësishme dhe vetvrasja është mëkat i madh. Pra, domethënë gjitha patjetër. Konceptet e ringjalljes ndryshojnë një çik sepse në Islam ringjallja është edhe me trup. Po kjo është çështje doktrinare, nuk ka është diskutim tjetër. Rasti i kësaj zonjës është për treguar që ajo diskutimi që i bën përpara neve, tregon se sa e rëndësishme është pikërisht ndërhyrja e shtetit në bashkëpunim me komunitetet e mëdha fetare për të disiplinuar, për të bërë një farë, le të themi, përdorin termin e vetimut kësaj gjëje, sepse këto kampanat alarmi që vijnë dhe nëse ne do të vazhdojmë me indifferentizëm, ti lëmë kalojmë atëherë do shohim që do të shëriten në raste të tilla. Njerëzit do të dinë që besimet cilat të çojnë në këtë drejtë nuk janë besime. Besimet kanë qendër mirëqenien e njeriu, kanë qendër vlerën e humanitetit, kanë qendër vlerën e familjes, e komunitetit në përgjithësi dhe shoqërisë në përgjithësi. Çdo lloj sekti apo besimi i cili është në kundërshtim me këto parime universale themelore është për të lënë me një anë dhe për të mos u Luarasi, u desh ky ngjarje që të kuptojmë që të tilla mund të ketë shumë, apo jo. Se e shiu pas përpudhave, unë shpresoj të mos ketë sigurisht, po paralajmërimi është i keq. Në fakt, Eni, unë mendoj që diskutimet të tilla i bëjnë jashtëzakonisht shumë mirë publikut, sepse rasti që është denoncuar dje dhe që u dha në kronik nga gazetarja e Top Channel-it Anila, tregon që komuniteti ka reaguar, edhe direkt sa po ka parë këtë ngjarje të tmerrshme që i ka ndodhur atyre 3 fatkeqeve. Në fakt kanë shpëtuar një jetë, tjetër, edhe unë prandaj mendoj gjithmonë që sa mirë është që të trajtohen vazhdimisht të tilla tema, sepse njerëzit absolutisht duhet të bëhen të ndërgjegjshëm për të kuptuar dhe për dalluar të mirën nga e keqja, dhe sigurisht që kjo bëhet vetëm në momentin që ti e diskuton dhe flet dhe nuk bën atë pjesën që të fshehim, mos flasim për këto lloj gjëra se këto janë gjëra që nuk duhet i flasim. Kulla, paralajmëron për diçka historia tjetër që solli gazetarja Hoxha? Është fjalë diçka, nuk ka të Kulla, më dëgjon? Po. Më dëgjon. Pyetje kisha të bënte me rastin e dytë, pra, të marrë nga gazetarja Nila Hoxha. Shpresoj të mos paralajmëroj që ngjarje të tilla do dëgjojmë prapë. Kjo është një pjesë e shoqërisë ku jetojmë, duket që njerëzit kanë shumë strese, shumë ngarkesa dhe ndonjëherë nuk ndihmojnë nga fakti që duhet të ndihmonin dhe në fund njeri e kanë darë mënë të vetë autondërhyrje me artikli që ta doktoi aty më përpara, ose për të bërë një punë e madhe me familjarët, ose shpesh ti nuk mund të thënë të njerëz që doktorësohet ose të duhet radikuar ose të një ilaç të japë politikës ose të bëjë diçka tjetër. Prandaj është i rëndësishëm roli basive fetare, të cilat në vend që të imnizojnë vdekjen, imnizojnë jetën.
dhe dashurinë për jetën, dhe kjo është rëndësishme që ta kuptojmë se duhet një bashkëpunim i madh me bashkitë fetare. Falenderoj Kulla që ishe me mua, faleminderit shumë pastor edhe njerë për ekspertizën, faleminderit zoti Demi, faleminderit Shehu, Luarasi, faleminderit për opinionet dhe kontributin që datë në lidhje me një ngjarje realisht që ka tronditur për një javë tashmë të gjithë opinionin publik. Ne do të kalojmë një hapësirë publicitare, në pjesën tjetër për rreth 30 minuta do të flasim për Covidin, do të kemi 3 mjek në Skype, edhe situata e infektimit është shumë serioze dhe duhet ta marrim gjithë seriozisht. Publicitet, dhe rikthehemi të flasim. Rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit, për 30 minuta do të flasim për situatën e Covid-19-s, ndjekim materialin e parë. 82 raste të reja me koronavirus u zbuluan gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar totalin e të infektuarve në 3188. Lajmi i mirë është që në 24 orët e fundit nuk ka humbur jetën asnjë pacient, ndërkohë në spital janë shtruar 84 pacient me styre edhe mosha të reja. 11 pacient janë në terapi intensive në gjendje serioze dhe 6 prej tyre janë të intubuar në gjendje të rëndë. Në 24 orët e fundit janë shëruar 41 qytetar, duke e çuar në 1832 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë, që prej fillimit të marsit janë testuar rreth 31.000 persona, prej të cilëve janë 3.188 infektuar, 83 viktima, 1.832 të shëruar, 1.273 të infektuar aktiv. Ndërkohë në botë numri të infektuarve me koronavirus ka kaluar 12 milion dhe mbi gjysmë milioni njerëz kanë vdekur nga Covid-19 brenda 7 muajsh. Prezantoj mjekët në Skype, me mua është Ilir Ali Mehmeti, mjek epidemiolog, me mbrëma doktor. Mi mbrëma, mbrëma Fesilim. Faleminderit, Nevila Gjermeni, mjek e infektologe e QSUT-s, me mbrëma. Me mbrëma të lutem regjia, nuk e dëgjoj zonjën Gjermeni. Edmond Mara, në profesion ekspert agrobiznesi, por i mbjetuar Covidit, nëse mund ta themi kështu, i shëruar nga Covidit tashmë. Me mbrëma. Mirë mbrëma juve. Faleminderit. Pas pak do të lidhemi edhe me Shpëtim Baçin, mjekun tonë referent në Parma, për të folur edhe për situatën në Itali, ku duket se shifrat janë shumë të ulta në ndryshim nga Shqipëria. Ju kujtohet Italia me 1000 humbje jete në ditë, tashmë i ka ato minimale, ndërkohë që në Shqipëri duket sikur situata është kokë poshtë ka kjo pikpamje, pra kemi numra të mëdha, shifra vdekjesh gjithashtu, infektimi, edhe pse sot është dita e parë mbas 12 ditësh që në fakt nuk kemi një rast humbje jete. Unë duhet ta filloj me zonjën Gjermeni, nëse kam rekuperuar dhe audion, ta provojmë edhe një herë zonjën Gjermeni. Po, e kam. Perfekt. Mirëmbrëma zonjë. Mirëmbrëma. Në mos gaboj zonjën Gjermeni, sot që flasim janë afërsisht po aq pacient sa kur ishte dhe maksimumi i valës së parë të epidemisë. Po, është vërtet. Janë pothuajse numra. Si është situata sot në infektiv? Ma përshkruani pak, zonjë Gjermeni. Është serioze, është shumë serioze situata, është si në ato muaj që neve arritëm numrin më të madh të rasteve, si në fillimet e pandemisë, me të smur të vështirë, me të smur rënd, me forma të rënda të patologjisë, sigurisht në komplikacione, me të smur që përveç se mjekimit në pavione, një pjesë të tyre ka nevojë dhe për terapi intensive, ku po dhe trajtohen. Ishit të përgatitur për këto numra në spital? Sigurisht që pritej një kthim i tillë i smundjes edhe pas karantinës. Ishin të përgatitur si psikologjikisht, ashtu edhe me masat që janë ndërmarrë. Por që sido që t'jetë, ky lloj trendi i shtuar ditë pas dite është friksues, alarmant, edhe që sigurisht duhet shumë bashkëpunim i popullatës, se mundemi që të ecim në ritmet që të paktën kemi qenë deri më tani. Po çfarë ka ndodhur sipas jush që ne kemi këto ritme kaq të mëdha të infektimit? Po e thoja pak më parë që po të shikosh Italinë, e cila ka patur një situatë dramatike, në mars, në prill, humbjet e jetëve kanë qenë shumë të mëdha, aktualisht duket të stabilizuar, edhe pse edhe ata janë hapur që nga 1 qershori
bile dhe me transportin publik shumë përpara, etj, dhe nuk paraqesin këtë situatë. Besoj, edhe pse kjo i takon epidemiologëve në fakt, dhe jo klinicistëve, gjithsesi po jap një përgjigje. Besoj që ne jemi tek ajo faza, le të themi, deri diku e Italisë atyre muajve të parë, pasi te ne ndodhi karantizimi, izolimi i popullatës herët në kohë dhe ju dha kohë sistemit shëndetësor apo dhe ne mjekëve që të mund të përballonin fluksin e asaj kohe. Dhe sigurisht që hapja do sillte në një farë mënyre rritjen e numrave. Por sigurisht që pritej pak më shumë përgjegjësinë ndaj individëve që tashmë ishim do e njihnin pak ashtu sikur edhe ne sëmundjen, mënyrën e transmetimit, gjithçka që bëm te pjesa e vetë izolimit dhe ruajtjes së distancimit fizik tashmë ne duhet të ishim mësuar që duhet të vazhdojmë të zbatonim po të njëjtat nisma pavarësisht të hapjes. Secili nga ne, secili nga individët e popullatës tonë duhet të ishte tashmë i sensibilizuar që kjo kishte shumë rëndësi. Dhe duhet vazhdonim po me të njëjtat rregulla të vetes tonë që duhet të vinin vetes tonë, familjarëve apo çfarë kishim rreth e qark për të mbrojtur. Duhet kuptonim gjatë kësaj kohe që virusi ekzistonte. Nuk duhet të qetësoheshim me faktin që fatmirësisht, fal vetë izolimit, ne kishim numër më të vogël rastesh rrjedhimisht edhe vdekjesh. Kjo nuk duhet na qetësonte, kjo duhet na bënte të kuptonim që rregullat e distancimit fizik janë shumë të rëndësishme për të parandaluar infektimin dhe rrjedhimisht për të parandaluar format e rënda dhe pastaj mortalitetin. Pra doktoresh, këto shifra na i ka sill neglizhenca. Unë them po, na i ka sill neglizhenca jon, individuale secilit prej nesh normalisht. Jo, nuk na ka faj askush për te i vetes tonë, sjelljeve që neve bëjmë çdo ditë në rrugë, në jetë, në familje. Është shumë e rëndësishme. Shumë e qartë. E vërtetuam tashmë këtë gjë. Doktor Iliri, jetë njëjtit mendim, dua të risjell edhe një herë rastin e Italisë pra krahasimin. Patjetër e kemi thënë që në fillim që ne patëm mbylljen shumë më shpejt se sa që pati Italia. Pra Italia filloi mbylljen kur tashmë kishte 800 viktima. Ne mbyllëm shumë më shpejt dhe i dham kohë pikërisht spitalit, i bashkojmë komplet mendimit të doktoreshës, cilën e falenderoj për punën që bën pavion. Ai diskutim që kemi bërë, ajo karantinë do shërbente për ngritjen e kapacitetit spitalor, do shërbente që neve të mësonim më mirë, që popullata të kuptonte diçka më shumë të mbante distancën, të ruante higjienën e me radhë. Dhe neve kemi thënë që me atë lloj mbyllje ne thjesht do ta shtynim këtë lloj situate. Pra ne jemi komplet në një shoqëri të hapur tani dhe mund të shohim një lloj ecurie natyrore të situatës. Megjithatë, është pak më mirë se sa çdo të kishte qenë në mars për disa aspekte. Jam dakord që gjëja e parë, patjetër, vetë spitali është përmirësuar, din më shumë, ka më shumë mjete, krijoi eksperiencë e me radhë. Nga krahu tjetër, është e vërtetë që jo 100% e njerëzve i ruajnë masat, por një fraksion i rëndësishëm i ruan, dhe gjithsesi dhe ky luan rol, pavarësisht që nuk është fraksioni mbizotrus. Neve këtë mund ta shohim për ditë në rrugë kur ecim. Por edhe duhet të marrim parasysh edhe motin pak më të mirë, ndihmon dhe ky diçka. Ishte më mirë gjithsesi ta kishim një situatë hapur në qershor korrik se sa ta kishim në mars. Jam shumë i bindur. Jo, askush nuk e vën në dyshim këtë. Problemi është që me gjithë të know-how që morëm ne prap kemi këto shifra të rritura. Kjo është çështja. Është e pritshme. Përndryshe, opsioni B është të jetojmë në shpella, të izoluar gjithkohës dhe nuk do i kemi këto shifra. Por nëse do ishim më të kujdesshëm, do kishim më pak shifra? Kjo diskutohet, patjetër, por unë dyshoj që neve mund ndrojmë një popullat në vetëm 2-3 muaj. Pra ne kemi një background, kemi një sjellje sociale të gjatë në drejtimin e mos respektimit të çfarëdo lloj masave. Bolt mendoni si e kalojmë rrugën. Vizat e bardha janë çështje opinioni. Pra, edhe ato lloj masash janë dhe janë tregues për shoqërinë tonë që masat nuk i respekton 100% rasteve. Kjo ndodh sepse ka edhe një ide tjetër. Të gjithë mendojnë që ose nuk ekziston fare, pra ka një ide të tillë, një tezë të tillë që ose nuk ekziston fare, ose herët avon do na zër dhe le ta kalojmë. Pra njerëzit nuk ruhen duke patur parasysh këto dy ide, po. Mendoj që fraksioni atyre që s'ekziston është tepër minimal, më tepër i është dhënë hapësirë mediatike dhe duket sikur janë shumë më shumë. Unë mendoj që janë shumë më shumë njerëzit që mendojnë që ekziston dhe janë të friksuar prej tij.
Ka një pjesë e njerëzve pastaj që ka zbutur qëndrimin ndaj tij, pra mendon pikërisht këtë opsion e dytë që u thatë, që do na preki më lehtë e me radhë. Virusi ekziston, ne e shohim, kemi raste mjaftueshëm në spital për ta evidentuar, ka raste që s'po shkojnë mirë, ka raste në intensiv, ju e shihni. Unë nuk do t'i marrë fjalën zotërisë i cili është këtu me ne dhe me siguri do na dëshmoj tani, po. Do na dëshmoj. Virusi ekziston, për gjithë ata që nuk ekzistojnë, unë nuk e di nëse mund t'i lejoj një vizitë turistike pa maska në pavionin infektiv dhe flasim mas 2 javësh ekziston apo se ekziston virusi. Zoti Mara, një imbjetuar i Covidit, i shëruar tashmë, a ekziston Covidi? Sigurisht që ekziston dhe tashmë e dinë edhe shumë. Pavarësisht që mua më kanë bërë disa pyetje njerëz të afërm, njerëz të shoqërisë e tjerë që më kanë thënë që tani që u smurë ti e morën vesh dhe ne që ekziston. Dhe faktikisht ekziston dhe shumë mbi le. Por ajo që është, si më thënë, psikologjia që ekziston tek njerëzit, është ajo që mendojnë herë mas here që pse nuk më zë mua, siç edhe unë mendoja, është vetëm kur je pasaj para faktit është si historia ti gomarit që pa ante ujku dhe tha mbylli syt inshallah jam nëndër. E kuptoj. Zoti Mara, çfarë kujton të gjithë ata që e kanë kaluar, dëshmitë që unë kam marrë, të paktën më kanë thënë, është një ferr, nuk ta shpjegojmë dot, por është një ferr. Është tamam një ferr, sepse në jetë kemi kaluar shumë prova dhe shumë sëmundje dhe shumë trauma, por kjo i kishte të gjitha brenda. E para njëherë sepse është një mister, siç edhe folëm deri tani. E dyta është që shoqërohet shpeshherë me vdekje, me raste fatale. Pastaj kemi të bëjmë me kurën, ose si më thënë me terapitë që asnjëherë nuk janë njësoj, janë të ndryshme dhe teoritë ndryshme dhe edhe protokolle të ndryshme. Kështu që është... Sa javë ndetet i smurë, sa prej tyre në spital? Atëherë që nga dita e parë, e cila filloi me temperaturat larta, 39.5, dhe nuk ulej nëpërmjet këtyre qetësuesve që unë përdora, vazhdoi 9 ditë një temperaturë e lodhshme që shoqërohej me dhimbje trupi, që shoqërohej me këputje të përgjithshme, me probleme intestinale si mungesa e shijes, mungesa, një lloj neverie për çdo lloj ushqimi, plus diarea e shumë gjëra tjera të cilat bëjnë që organizmi të bjerë poshtë më poshtë dhe deri në momentin që filloi dhe humbja e oksigjenit, dhe ishte gjithkohon në një rrezik kolapsi të mundshëm që mund të ishte nga mushkërit, mund të ishte nga zemra, pra ishte në të gjitha format e lotshme. E kuptoj, sa ditë qëndruat në këtë gjendje? Këtu unë pata një çik probleme që edhe sot vazhdojnë, që thirr 127. 127 njërë të del operatori. Pastaj operatori mas i foli dhe unë nuk kisha mënyrë, i thashore më nxirr doktorin. Pastaj del doktori, pastaj doktori thot, ke folur me mjekun e lagjes, po s'kemi tamam tampone për t'i bërë, jo, po nuk është në dorën tonë, është në institutin e higjienës, edhe është një kalvar, dhe kjo më mundoi shumë për 9 ditësh, derisa arritëm me presione nga më të ndryshme, duke i thënë bile që po ju incizojnë për çfarë përgjigje jepni dhe i me shoqja i tha do mani përgjegjësi, sepse ata i thonë ti me shoqja monitoroj frymarrjen. Si mund një kushte familjare, kushte shtëpie, një grua e vjetër, do thënë në këtë gjendje që ishim ne, monitoroj frymarrjen, çdo të thotë monitoroj frymarrjen. Dhe kjo ishte tamam një lodhje, një torturë. Pra ju vajtët në spital pas 9 ditësh? Pas 9 ditësh vajtët në spital, pasi tamponi doli pozitiv, jo vetëm unë, po dhe i me shoqe. Vajtët në spital dhe unë e kanë thënë dhe në herë tjera që mbas hyrjes në spital ndryshoi gjithçka. Edhe nga vetë besimi, sepse u përballa me njëherë me një grup mjekësh dhe infermierësh të shpejt, të cilët vepruan me njëherë, u bë skaneri, u më vunë oksigjenin, dhe u morën disa masa analiza e tjerë, dhe është edhe ai besimi tek mjekësia që gjitha bashkë krijuan një atmosferë tjetër. Dhe me gjithmonë që
që në ato moment filloi dhe u trajtua temperatura, ra temperatura dhe fillon këto pjesa e oksigjenit që ishte pjesa më vështirë etj. Dhe ishte gjithçka më mirë. Nuk e dini nëse jeni trajtuar nga doktoresh Nevila. Jeni trajtuar nga doktoresh Nevila? Po, jam takuar me doktoreshën dhe kam marrë si më dhe një përkrajë dhe një mbështetje dhe një kurajo për të përballuar më mirë këtë. Në fakt, nga gjithë pacientët e infektivit që kam intervistuar, fjalët më të mira janë për mjekët, për zonën qomo, për infermierët, gjithashtu për sanitarët, realisht të gjithë ata që kam intervistuar dhe takuar, por edhe jashtë kamerave, kanë fjalët maksimale pozitive për stafin. Kështu që komplimenta realisht. Doktoresh, edhe zonja qomo ishte javën që kaloi këtu, po edhe mjekët të tjerë me cilët kanë folur thonë, ju nuk e dini çfarë ndodh aty. Ju nuk e kuptoni dot çfarë ndodh aty. Do mundoni ta shpjegoni çfarë ndodh aty? Është kaq e vështirë që ta shpjegosh me fjalë, sa dhe me kolegë të tjerë jashtë spitalit efektive kemi të vështirë që ta përshkruajmë me të drejtën. Sepse ndodhemi përpara një sëmundje që përveç se fuqisë intelektuale, do dhe kapacitete fizike, do dhe kapacitete psikologjike, le të themi, që duhet të kesh, që duhet të jenë të forta, të përditshme, të përminutshme. Ne jemi një ekip që punojmë në grup, në fakt, dhe te patologjia kemi parë veten që punojnë mirë në grup. Dhe këtë gjë e bëjmë me çdo pacient. Në grup, në kuptimin duke filluar që nga sekretarja, inxhinierja, mjeku, mjekët, shefja e shërbimit, profesor Najada, të gjithë bashkë që shohim pothuajse çdo pacient dhe njohim mirë pothuajse çdo pacient aty spitali. E sigurisht të ndarë në përkatër, që pak a shumë që gjithë pacientët i shohim bashkë në grup e njohje për secilin prej tyre. Kjo patologji na ka afruar në fakt shumë të gjithë stafi me njëri tjetrin edhe me pacientët, sepse janë aty vetëm, janë si shumë larg ato kohë, pacientët nuk shifeshin nga familjarët. Tashmë është kjo kohë që pacientët shifen nga ne dhe jo nga familjarët, dhe kjo na ka bërë që ta duam edhe më shumë punën tonë, me thënë drejtën, se jemi shumë të rëndësishëm për ata, jo vetëm si mjek në kuptimin dhe njerëzor të fjalës, dhe lodhja shumë e madhe dhe ajo që emocionalisht është shumë e madhe kur shpëtojmë një pacient. Ashtu sikurse edhe ajo që ndjejmë kur një është shumë e trishtueshme dhe shumë e madhe për secilin. Na ka bërë të kuptojmë shumë se përse jemi bërë mjek, se jemi shëndetësor me të vërtetë. Është një luftë e madhe e përditshme, që shumë herë na rezulton që të jemi fitimtar dhe ndjehemi mirë, dhe shumë herë të tjera na bën të ndjehemi keq edhe. Kujton ndonjë rast të tillë, doktoresh? Për rastet fatale, punët? Po. Jam bërë disa tani, për mos thënë shumë. Kështu që sigurisht e kujtoni doni të kujtoni ndonjë rast veçantë? Janë ca gjëra që domethënë janë të pjesës profesionit tonë që normalisht nuk mund ta bëjmë publike, por që emocione të tilla kemi shumë ne. Domethënë sa që ndoshta më përpara nga humbja e pacientëve, që të jemi sinqert, mua për herë të parë pas 12 vjetësh më ndodh, pavarësisht se jam natyrë që jam pak emocionale ndoshta dhe na ndodh në grup që dhe të përlotemi për pacientët në fakt. Shumë herë, sepse jemi gjëja e fundit që kanë aty dhe gjëja më e rëndësishme. Jemi, domethënë, si është oksigjeni, jemi ne për ata dhe kjo na bën që të ndihemi shumë afër atyre dhe shumë të rëndësishëm dhe shumë duam me çdo kusht të shpëtojmë këdo, sepse ndihemi shumë më tepër se sa duhet të ndjejmë ndoshta edhe përgjegjësinë dhe ndoshta gjërat jo gjithmonë varen nga neve, por që e tillë është kjo sëmundje dhe jo gjithmonë na shkon mirë. Nëse do kishit një apel për gjithë ata që vazhdojnë besojnë se Covid-i nuk ekziston, që maskën e shohin me dyshim dhe mendojnë se nuk i ndihmon. Nuk e di, për atë pjesë të popullatës që juve realisht u shqetëson si neglizhente, çfarë mesazhi do kishit?
Duket si diçka që kemi përsëritur në 4 muaj, edhe unë disa herë më është dashur ta përsëris, edhe publikisht, edhe ndonjëherë dukemi sikur jemi të bezdisur apo po përsërisim një fjalë që sikur po e themi thjesht për se na është bërë rutinë, por nuk është e tillë. Është ajo që është e rëndësishëm distancimi social, është i rëndësishëm kujdesi për veten dhe për tjerët, është e rëndësishëm që edhe nëse njerëzit mendojnë që kemi për ta kaluar këtë sëmundje, kështu që jemi pak më të lirshëm, të përpiqemi që ta kalojmë sa më lehtë dhe më lehtë kalohet duke u infektuar më pak, me marrë qoftë doza më të vogla, duke ndër pak më larg njëri tjetrit, duke i lënë në radhë, si më thënë, po e them pak më shqipe dhe më në mënyrë më popullore këtë gjë, se mbase kuptohet dhe më mirë, që të mund të kujdesemi për secilin mirë, si në familje, në spital, edhe që gjithçka të na shkojë mirë. Në një këshill konkrete, keni doktoresh një këshill konkrete, ju që e njihni tani sëmundjen më mirë se kushdo tjetër? Maskat nuk janë për të qeshur, maskat janë për të mbrojtur jetën. Kështu që maska duhet është domosdoshmëri në ambientet kur nuk mund të shmangësh distancimin social. Është e rëndësishme që të vendosim maskën. Ka filluar mos vënia e maskave sepse pse e ke vënë, fillojmë ne, pse e ka vënë njëri, po tjetri, po nuk e vë. Është shumë i rëndësishme, maska është shumë e rëndësishme në momentet ku kemi pamundësi për të shmangur afrimet, distancimin social. E kuptoj. Higjiena jon personale dhe ajo komunitare është po aq e rëndësishme. Janë këto që thash, i kemi përsëritur, por që janë të rëndësishme për të ripërsëritur përsëri. Zoti Mara, po juve si një njeri që sapo e ka përjetuar të vërtetën e Covidit, çfarë do të thonë gjithë atyre skeptikëve që mendojnë se si shmendonet ju në fillim në fakt, është e pamundur t'i kapi ata vetë? Një nga arsyet që unë shkrojta dhe statusin me njëherë në Facebook, masi dola nga spitali, ishte pikërisht kjo. Ishte sensibilizimi, desha që të ndaj me të gjithë miqt dhe të gjithë njerëzit dhe të gjithë afërmit dhe të gjithë të tjerët dhe me të gjithë popullin mbar që sa të jetë mundur për sensibilizimin, për të marrë gjithë këto masa që tha dhe doktoresha dhe për të ruajtur nga gjithçka. Çdo gjë që prekim, çdo gjë që një kontakt nga afër që kemi me të tjerët dhe shumë kontakte tjera na bën që të jemi pranë këtij rreziku. Prandaj edhe kjo ishte dhe arsyeja pra sensibilizimi i të gjithëve. Ju vetë keni krijuar një ide se ku mund ta keni marrë apo jo? Absolutisht. Jo, absolutisht, sepse edhe në kontakte kam pasur pak, ashtu si thash edhe i morëm gjërat pak lehtë duke menduar që tash më kaloj, nuk ka se të bjerge unë, po kështu, por kuptohet në për klube, në për kontakte me kafe, me njerëz, kam bërë disa herë takime dhe është vështirë ta gjej nga e kam marrë. Dhe deri po nuk e besoja që e kam marrë, deri sa doli tamponi. Do të marrë, si jeni tani fizikisht, e keni marrë veten? E kam marrë veten, por prap akoma shoh që duhet kohë për rehabilitim të plot. Vazhdojmë mjekimet dhe është megjithmonë një sëmundje e mundimshme dhe që nuk të bën, që nuk të lejon kollaj që të rikthehet në përditshme siç ka qenë përpara. Prandaj është edhe shumë e vështirë. Faleminderit shumë për dëshminë që dhat në Open sonte. Shpresoj t'ju vlej të gjithë skeptikëve. Faleminderit. Respekt dhe gjithë. Faleminderit dhe natën e mirë. Ne menjëherë do lidhemi edhe me natën e mirë. Do të lidhemi me doktor Baçin, po do qëndrojmë edhe me dy mjekët e tjerë që kemi në Skype, doktor Ilirin edhe doktoresh Nevilën, për të vazhduar dhe për të folur pikërisht për situatën aktuale të Covidit, sa të rrezikuar jemi. Doktor Iliri, shifrat janë shqetësuese aktualisht, ndërkohë që gjitha projeksionet flasin që ato do të rriten akoma, apo jo? Ndërkohë që jemi në një situatë thuajse të pamundur për ta menaxhuar nga pikpamja e distancimit social. Plazhet janë plot, hotelet janë plot. I kam parë vetë fundjavën e shkuar. Njerëzit që ndrojnë në radhë për të marrë vezën e skuqur në mëngjes sikur asgjë të mos kishte ndodhur. Çfarë na pret? Ne tashmë u bën rreth 4 javë që kemi këto shifra, këto lloj shifrash. Shifrat nuk flasin fakt për një progresion, flasin për një qëndrim në të njëjtat shifra stabil. Pra, duket se kjo do zvarritet në këtë lloj mënyre. Dyshoj që do bjerë
shoj që do bjerë, mendoj që do zgjas akoma dhe për disa javë kështu. Nuk kemi të dhënat mjaftueshme për ta ditur saktë se nga ku vinë rastet. Pra, a janë hotelet, a janë plazhet problemi, është administrata problemi, është transporti publik që sapo u hap. Pra, për ta thënë këto do të na duhen disa dhëna që për momentin të drejtën nuk janë publike dhe nuk i kemi. Ajo që duhet thënë ama nga krahu tjetër, unë kujtoj këtu se doktor Brata e përmend shpesh, ai mesazhi për ata që nuk i zbatojnë, ata as nuk janë duke e parë edhe këtë emision këtu, kështu që nuk janë duke ndjekur. Fjalët tona shkojnë vetëm veshën të fakt atyre që i zbatojnë kryesisht masat. Këta njerëz që i zbatojnë masat duhet të kenë një sy edhe ndaj tjerëve, pra të shkojnë dhe t'u thonë zbatoj edhe ti, baj edhe ti distancën e me radhë. Është vetëm gjë që kemi në këtë moment. Pra ta kërkojmë edhe tek personat që kemi afër. E vërtet është kjo nuk është shumë e thjeshtë, por është një nga mënyrat për të... Është e vështirë, por kjo është njëja e karakteristikës popullatës. Një populatë e cila nuk do të zbatojë masat, nuk është një populatë që do të dëgjojë një emision të këtij tipi që i thotë zbatoj masat. Sa rrezika që të fillojë edhe mbushja e Covid-2-shit, 3-shit, 4-s? Këtë duhet ta shohim pak a shumë duhet ta shohim ditët që vijojnë, por ajo që neve po vëjmë re është që numri është i madh, por i të shtruarve është saktë e fjala juaj që është pak a shumë sa numri i marsit. Nga krahu tjetër, kjo është një fraksion shumë i vogël i rasteve aktive në krahasim me marsin. Pra, në mars neve nuk kemi arritur kurrë mbi 240 raste aktive, ndërkohë që tani jemi në 1230 e kusur. Pra, por edhe njerë, këto shifra duhet të jenë teknike, duhet të jenë të mbyllura në forume më të tjera, në nivel publik, kjo bën një tifozlik jo të shëndetshëm. Është mirë që ne të shohim secili shëndetin e vet. Kjo do na ndihmonte shumë, edhe të jepnim kohë vetes për të kuptuar edhe nga një raste. Do ishte mirë që të ishin të qarta, që dhe masat ishin më të individualizuara. Doktoresh Nevila, sa i takon kapaciteteve, në çfarë numrash është infektivi Covid-19 deri tani? Aktualisht është në 84 pacientë hospitalizuar me sa vjenin time, prej të cilëve 11 janë në terapi intensive dhe 6 janë pacientë intubuar. Nga 120 që është kapacitetin, mos gaboj? Po, nga 120 që është kapaciteti. Doktor Baçi, mirë mbrëma. Por që edhe 84 janë shumë pacientë. Mirë mbrëma Eni, mirë mbrëma gjithë shqiptarëve. 84, po thoshte doktoresh Nevila, konsiderohen gjithsesi shumë pacientë për infektivin. Mirë mbrëma, doktor Baçi. Për lloj kategorie pacientësh. Po, patjetër. Mirë mbrëma edhe një herë, doktor Baçi, mirë mbrëma, mirë se erdhe, kemi kohë pa u dëgjuar në fakt. Mirë mbrëma. Që atëherë kur në mos gaboj u mbyllën pavionet Covid në Parma. Po, në Parma kemi 2 muaj që jemi pa repart Covid. Kemi 2 muaj që punojmë një punë normale, si punonim para koronavirus. Mendoj që në Shqipëri gjendja po keqësohet dhe e krahasoj si Italinë në fund të marsit. Shikoj që është në ngritje çdo gjë. Në ngritje infeksioni, numri të prekurve, në numri të shtruarve, numri në terapinë intensive. Kështu që më kujtoni çik situatën në Itali në fund të muajit mars. Po pra, po mbas. Dhe kjo nuk më bën të kënaqur. Si e shpjegon këtë gjë, doktor? Shpjegimi është shumë i thjeshtë, siç e kanë thënë të gjithë mjekët shqiptarë që kanë ditë për ditë, kanë 6 muaj, 5 muaj që po flasin ditë për ditë për të marrë masat për parandalimin, se ilaçi më i mirë është parandalimi, siç e thonë ju media, të gjithë gazetarët. Unë e shpjegoj që njerëzit menduan se u shojt zjarri, po siç e thash edhe një herë tjetër, kujdes nga thëngjilli mbuluar, sepse rastet ka patur dhe mjafton një që të ketë një rast dhe të jetë pa shenja që tua kaloj shumë njerëz të tjerë. Unë kam një rast shumë të thjeshtë edhe dje në Parma, për shembull, në një fabrikë, duke bërë tamponi të gjithëve të fabrikës, gjetën gati 40 punëtor pa shenja të sëmurë, dhe vinin nga Lombardia në kufi me Parmën. Kështu që njëjta gjë edhe në Shqipëri, duhen të merren gjitha masa, si tha dhe kolegu im pak më parë, nuk është vetëm ne mjekët, ju gazetarët,
që duhet të flasim. Edhe vetë qytetari, unë një ditë isha në një supermarket, një qytetari tha qytetari tjetër, zotri, je pa mas, dil për jashta. Kështu që duhet të jenë dhe qytetarët të parët, jo vetëm ne mjekët dhe ju gazetarët, po dhe vetë qytetarët të ndërgjegjësohen, që nuk është një prallë që na tregon gjyshja, po është një realitet kjo pandemi, sepse në gjithë botën janë gati 12 milion të prekur, janë mbi 500.000 të vdekur, kështu që është një realitet. E qartë. Doktor, unë vazhdoj akoma gjithse si të jeme pa qartë për këtë situatën e numrave. Se ju thoni më kujton Lombardin në fund të marsit, po në atë kohë Lombardia u mbyll për shkak të atyre shifrave. Doktor Iliri, mos duhet mbyllemi dhe ne tani që kemi këto shifra dhe jemi mbyllur më herët se ç'duhet atëherë? Jo, atëherë ne u mbyllëm sakt, sepse i shpjeguam përpara, kështu që nuk duhet ta patjetër. A duhet mbyllemi prapë atëherë? Ne nuk kemi një progresion, tashti ajo që po diskutohet në gjithë botën është ai që quhet izolim selektiv. Pra, nëse kemi një zonë caktuar, zonë të kuqe, ajo është zona që duhet mbyllur. Nuk mund të mbyllësh më dot një qytet. Ju shihni për shembull gabimin e Beogradit që bëri javën e kaluar. Pra, mbyllësh një qytet kur ke disa zona të caktuara që mund ndërhysh, është patjetër gjëja e durë që duhet bësh. Por njëkohësisht duhet shtuar dhe kapaciteti testimit, sepse neve flasim dhe krahasojmë Italinë me Shqipërinë dhe harrojmë që nuk është thjesht numri i rasteve i cili na bën të ndryshojmë, është edhe metoda se si veprojmë. Pra, po të shkojmë në nivele teste shumë të larta në popullat, aty ku janë zonat e kuqe, aty ku mendohen vatrat e mëdha, jo në nivel masiv popullor, do ndihmonte shumë në izolimin dhe në uljen e rasteve. Ja garantoj që dhe e keni, ju sapo e dha dëshminë e zotërisë pak më parë, i cili ju desh shumë kohë që të merrte një përgjigje. Pra, kjo kohë bën një mundësi që një person i pandërgjegjshëm apo me simptoma më të lehta ta shpërndajë smundjen. Pra, ky numër i tamponeve duhet shtyr në mënyrë absolute. Pa atë ne jemi në pamundësi të bëjmë punën tonë më konkrete. Doktor Baçi, ndërkohë që situata në Itali duket optimiste në krahasim me marsin me prillin, me ato shifrat e frikshme të humbjes sjetëve, me Bergamon që mbeti pa gjyshër. Po, gjendja në Itali është shumë herë më mirë. Ne tani punojmë shumë të qetë, kemi gati 2 muaj, si që tha që punojmë shumë të qetë, punojmë shumë mirë. Në Bergamo u mbyll dhe spitali, nuk e dia dëgjuat, spitali ku ishin shumë të shtruar, dia u mbyll, nuk ishte më asnjë të shtruar. Dhe të gjitha këto, sepse masat u morën si duhen, pati raste, por edhe këtu në muajin në shkurt, në fillim të marsit, rastet ishin gjysma. Kështu që tani, si sa dhe kolegu pak më parë, nuk është se duhet të mbyllet prapë Shqipëria, por të merren të gjitha masat. Unë, kur futem në punë në spital, para se të futem në punë, jam me maskë dhe më kontrollojnë temperaturën. Kështu që e njëjta gjë duhet bëhet edhe në për fabrika, duhet bëhet në spitale edhe në Shqipëri. Nuk mund të ngrihen të vend të bëjnë mbrëmjet e maturës apo të ngrihen të bëjnë dasma. Sepse një që është pa shenjë apo që është pozitiv mund të infektojë të tjerët dhe mund të infektojë ata që janë me probleme zemre, me probleme mushkërie, kurse të rinjt shumë të rinj nuk e kalojnë pas një lloj shenje ose një grip të thjeshtë. Patjetër. Ndërkohë kam një pyetje për doktor Ilirin si epidemiolog. Më vjen një pyetje nga Britania në fakt në këtë moment, edhe më pyesin, në Britani kanë qenë në maj njerëzit në muajin maj, pra që shkojnë në plazhe, marrin pjesë në mitingje kundër racizmit, ndërkaq numrat po bien ndjeshëm. Si e shpjegojnë mjekët? A ka kjo lidhje me masat apo ka lidhje me një sjellje të virusit vet? Ne po kemi vështirë të shpjegojmë Tiranën, të një drejtën tani të arrijmë në megalomani që të shpjegojmë Britaninë, më duket pak e vështirë. Shtetet ndryshme, sjelljet ndryshme do duhet ta studiojmë. Ajo që ne kemi në Shqipëri, në fakt neve nuk studiojmë dot ngarkesën virale tonë, pra sa është ngarkesa virale, raportimet nga Italia është që ngarkesa virale është duke rënë në tamponet edhe ato që gjejnë pozitive tani. Në Shqipëri se kemi këto dëmë. Me shumë gjasë dhe Anglia mund tjetë në këto nivele. Më pas, është një shtet shumë i madh dhe mvarësi nga zona, për shembull ju përmendët Bergamo dha seropprevalencën 57%, që do të thotë është pothuajse aty afër
imunitetit tufës nuk është absolutisht e krahasueshme me Tiranën. Tirana është shumë larg atyre shifrave. Edhe pjesa tjetër e Italisë është shumë larg atyre shifrave. Pra kush ishte për të infektuar, infektua në Bergamo? Kanë fituar imunitet. E para. E dyta, do marrim parasysh që ky spitali jonë Nën Tereza tretësor i shërben gjithë Shqipërisë, që është 2.8-2.9 milion banor, ndryshon nga çdo spitali i Italisë që shërben një zonë shumë të vogël popullate, pra dhe numrat priten që të jenë më të vegjël për 100.000 banor. Pra, shumë gjëra duhet marrin parasysh, nuk është vetëm një komponent. Pyetja e fundit për doktoresh Nevilën, meqense e përmendi pak edhe zoteli Mehmeti që ka të bëjë me ngarkesën virale, sepse ka edhe një besim tjetër që po të kapi tani është më lehtë, kalon më lehtë, shtamba e virusit nuk është më agresive. Sa e vërtetë është doktoresh, ju që merreni përditë me të? Për agresivitetin e virusit nuk është se mund të flasim, se nuk flet dot asnjë mjek, le të themi, në botë me saktësi për momentin, se janë gjëra që duhen studiuar në nivele molekulare, me detaje, në nivele gjenetike, kështu që nuk mund të flasim dot. Por ajo që shikohet nga klinika, nga e përditshmja jonë, është që agresiviteti i këtij virusi, të paktën klinikisht, është po i njëjti. Ka po të njëjtat forma të rënda sëmundja. Kështu që prek të gjitha shtresat e popullatës, të gjithë grup moshat e popullatës, fakti që ka shumë të infektuar mund të shpjegohet, ndoshta fakti që ka dhe të rinj të infektuar me forma të rënda të sëmundjes. Ne aktualisht në spital kemi të rinj me forma të rënda dhe rënda të sëmundjes. Kështu që nuk mund të flasim për të paktën në shfaqjet klinike të tij, nuk mund të flasim për ulje të agresivitetit. Faleminderit të gjithëve që ishit me mua. Po, nëse ke diçka të fundit, po. Vetëm një 10 sekondë. Kemi parasysh që kush shtrohet në infektiv është rënd njësoj siç ishte në mars, ka asnjë lloj diskutimi për këtë. Përqindja e rasteve që shkojnë më keq është pak më e vogël, por kjo s'do të thotë që po shkove keq je më lehtë se në mars, je njësoj rënd. Pra ky s'ka asnjë lloj diskutimi në këtë, se krijohen disa mendime të gabuara më pas. Ngarkesa virale ka rënë, por ti nuk e din vetë se sa ke marrë. Nuk flet dot për agresivitet. Eksakt. Shumë saktë. Jam e qartë. Atëherë lani duart, mbani maskat, ruani veten se Covidi është realitet. Po, më thuaj. Jo, e vetëm gjë që do të thosha, sepse ne infeksionistët flasim kështu shpesh nëpër media dhe unë do desha të përmendja edhe reanimatorët, ekipin e reanimatorëve dhe që bëjnë një punë të lavdërueshme në shërbim, ashtu sikurse teknikët e imazherisë dhe mjekët të imazherisë, doktor Renato, që e përshëndet. E gjithë të tjerët që është grupi i madh i mjekëve, infermierëve dhe teknikëve. Do ta përmendja sepse se kam përmendur kurrë, ndoshta do ishte mirë që të jepni vlerat e njerëzve. Patjetër, për ulje për të gjithë ata që po punojnë me sakrificë, se sigurisht puna juaj është e tillë, por në raste si këto të pandemisë është realisht në sakrificë. Faleminderit edhe një herë të gjithë mjekëve që ishin me mua. Faleminderit doktor Baçi. Faleminderit, natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë gjithëve. Sigurisht sa kohë të ketë Open do ketë gjithmonë një hapësirë për Covidin, mbi të gjitha me qëllimin për të sensibilizuar e për të thënë ruajini veten sepse ky virus është realitet, nuk është shaka. Jemi të hënën në orën 21 Open.